Mirëmbrëma të gjithë të nderuar teleshikues, ka kaluar tash më shumë se një javë nga tërmeti 26 nëntorit, pasojat padyshim që do të vjojnë për një kohë të gjatë, bilanci është duke u bërë, bëhet fjalë për mijëra apartamente, qindra, le themi pallate apo ndërtesa të larta të dëmtuara, të cilat padyshim që do të kenë një kosto jo vetëm për buxhetin e shtetit, por për shoqërinë shqiptare. Nga ana tjetër është dhe çështja e panikut që ende mbizotron tek qytetarët. Fatmirësisht sot kemi pasur një ditë të qetë, nuk ka patur lëkundje të ndjeshme për sa i përket zonave më sismike si në Durrës, po edhe ashtu edhe në Tiranë. Kështu që gjithë vëmendja tashmë është fokusuar tek ndihma që duhet t'u jepet njerëzve, së pari atyre që kanë mbetur pa banesë, por edhe atyre që tashmë kanë një shtëpi të dëmtuar dhe që janë të detyruar të mos jetojnë më në banesat e tyre. Padyshim është një nga krizat më të rënda që ka goditur ekonominë e vendit në këto 30 vite tranzicion, pasi fatura llogaritet të jetë shumë e lartë. Ka një përpjekje të madhe për solidaritet, ka një përpjekje të madhe që Shqipëria të thithë ndihma edhe nga vendet e tjera, por deri tani ndihmat kanë qenë ende vetëm premtime. Ka disa shtete që kanë dhënë ndihma të konsiderueshme, por ende nuk kemi parë ndihma kolosale në mënyrë që vendi të dalë nga kjo krizë e rëndë financiare, pasi dëmat janë vërtet të mëdha. Por do të flasim për shumë aspekte, siç kemi bërë në çdo mbrëmje këtu në Report TV. Menjëherë nis me prezantimin e të ftuarve, së pari me inxhinierin Eduard Prodani. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zot Prodani. Gjithashtu kam të ftuar profesor Gëzim Tushi, sociolog. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zot Tushi. Nga Bashkia e Tiranës kam të ftuar Irin Bejkon, shefi i emergjencave në këtë bashki. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, zot Bejkon. Si dhe kolegu Elton Qynë nga Gazeta Shqiptare.com. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Elton, ndërkohë unë e theksoj, harrova një dimension në fakt të emisionit të sotëm, pikërisht edhe çështja që lidhet me hetimin e asaj çfarë ka ndodhur. Tashmë janë disa prokuria e Tiranës, e Durrësit, e Lezhës gjithashtu që kanë nisur hetimet në lidhje me këtë që po ndodh. Do të kemi gjithashtu dhe një lidhje me shtabin e emergjencave në Durrës, ku do të jetë për ne zëvendësministja Ornela Çuçi, si dhe më vonë një lidhje me kryetarin e bashkisë Lezhës, zotin Pierin Ndreu. Por fillimisht le të ndjekim kronikën e parë që flet për shifrat e dëmeve deri tani dhe më pas rikthehemi në studio. Kur kanë kaluar 7 ditë nga tërmeti tragjik që mori 10 jetë njerëzish, një pjesë e familjeve janë kthyer në banesat e tyre, ndërsa një pjesë e madhe ende jo për shkak të dëmeve të mëdha që kanë pësuar, por edhe nga frika për ndonjë lëkundje tjetër. Dy zonat më të prekura nga tërmeti i të martës së 26 nëntorit janë Durrësi dhe Thumana, por dëmet e konsiderueshme ka pasur dhe në Tiranë me qindra pallate të dëmtuara. Sipas Ministrisë së Brendshme, qarqet më të prekura nga tërmeti janë Durrësi, Lezhë dhe Tirana, por dëmet të shumta janë konstatuar edhe në Dibër, Kukës, Fier, Elbasan dhe Berat. Konkretisht, dëmet në banesa janë të konstatuara, pra të verifikuara si pallate të dëmtuara Rëm 35, Tirana 461, Lezhë 56, Kuksi 4, Dibër 1 dhe Elbasan 1. Pallate të dëmtuara let kemi në total 335, në Tiranë 328 dhe Elbasan 7. Shkolla të dëmtuara në total deri tani kemi 28, Tirana 11, Lezhë 5, Kukës 3, Elbasan 9. Sa i takon personave të evakuar, strehuar në hotele, çadra, qendra sociale e familje, bilanci është ky. Kemi në total 3224 të evakuuar, në hotele kemi të akomoduar 1961, çadra 964, qendra sociale 867 dhe në familje, pra në familje të tjera, janë strehuar 2525. Ndërkohë, zëvendësministja theksoi se vijon me intensitet puna në terren për inspektimin e të gjithë dëmeve në banesa nga ekipet vendase dhe ndërkombëtare në të gjithë qarqet e prekura. Deri më tani në qytetin e Durrësit dhe atë të Thumanës, që u prekën më së shumti nga tërmeti i 26 nëntorit, IKMT-ja ka ndërmarrë prishje në 17 banesave të klasifikuara si të pabanueshme, ndërkohë që 9 objekte priten të shëmben. Kjo pra ishte një kronikë përmbledhëse, por padyshim që dëmet vjen të rriten pasi në çdo orë ka një tjetër bilanc, por ajo që nuk është thënë shumë është fakti se në Tiranë ka dëmet të jashtëzakonshme, shumë pallate tashmë konsiderohen të dëmtuara rënd. Do të mësojmë nëpërmjet zotit Bejko si përfaqësuesi i Bashkisë Tiranës se
cilat nga këto ndërtime ose nga këto pallate të etiketuara si të dëmtuara rënd janë të pabanueshme dhe që do prishen. Zoti Beko, kemi një bilancë të ndërtimeve që do prishen në Tiranë? Ne kemi një bilancë të shtëpive të cilat kanë dëme të rënda dhe janë të pabanueshme dhe të pallateve të cilat kanë dëme të lehta, të mesme dhe të pabanueshme. Pallate të pabanueshme, duke qenë se janë edhe objekte ku jetojnë shumë njerëz, në këto moment që po flasin janë 53. Shifrat ndryshojnë pas çdo momenti sepse grupet e terrenit. Çdo të thotë pabanueshme që do dalin jashtë dhe do rikthehen kur të riparohen apo do prishen këto pallate? Që ta saksojnë pak për publikun. Përgjigjja në këtë rast është varet, sepse jemi shpejt për të thënë që ky pallat ka nevojë për rekonstruksion, dhe ky pallat ka nevojë për të prishur. Është aventurë e madhe që të shkosh në një pallat të vendosësh për kaq pak kohë. Ajo që ne duam të vendosim dhe që vendosim për kaq pak kohë është kush është i pabanueshëm, shiritin, tabelën, njerëzit jashtë. Sot që flasim 53 pallate janë bosh? Janë bosh. Po, nëse ka tendenca të njerëzve, sepse njerëzit janë shumë të lidhur me shtëpinë, kanë kaluar atje 30 vjet, 40 vjet. Po. Edhe mund ta diskutojmë nga në dimensionin social pafundësisht. Tentojnë të futen, dikush do ilaçet, dikush do të marrë kushtimet e jetës. Po. Në këtë rast ka patrulla policie të cilat bëjnë të mundur ndalimin atje ku shikohet që dikush do të futet brenda banesës dhe në momentin që dikush e ka me shumë emergjencë të marrë diçka. Nuk po flas objekte rënd, po një gjë të vogël me vlerë mund të asistohet nga specialistët e zjarfikseve që janë në skuadra e shpëtimit në këtë rast, që mund të hyjnë me metodat e tyre brenda në pallate për të marrë objekte, sepse ky është problemi më i madh dhe diskutimi këto 53 pallate. Shumë prej këtyre banorëve, afro 80% e tyre kanë gjetur strehim në të afërm, në miq, në shok. Një pjesë. Për sa persona bëhet fjalë? Keni një shifër? Domethënë, vetëm njerëz cilët ne kemi akomoduar në këto ditë në 5 qendra sociale dhe në 2 palestra që kemi hapur në kombinat janë 488 njerëz. Jo, them për këto 53 pallate sa banor janë që janë detyruar të dalin jashtë. Keni një shifër apo nuk e keni shifër afërsisht? Të paktën në po të marrim kombinatin, në raportimin e fundit që kam patur para pak minutash, kanë qenë 500 familje. 500 familje në kombinat që janë detyruar të dalin. Zona më e goditur nga kombinat. Po tjetër zonë kush është zoti Bejko? 24, në një pallat që është pallur i pabanueshëm janë 90 familje. Një godin e ndërmarrjes X e cila është e kthyer në godes në banesë dhe që e kishin ndarë me njëri tjetrin 43 familje dhe janë shpallur edhe 4 pallate të tjerë të pabanueshëm sot. Domethënë numri i familjeve është shumë i madh, por 1% e tyre e vogël është qasur pranë qendrave tona sociale dhe aq më pak pranë palestrave. Një palestër në kombinat është plot me njerëz, tjetra ka akoma hapësirë. Është kjo mania që njerëzit e regjistrojnë emrin për të qenë, por deri në darkë kanë gjetur vendin ku do të strehojnë dhe ku do të shkojnë. Nga kjo pikpamje nuk e keni një problem të madh, përderisa janë akomoduar tek familjarët e tyre. Problemi është sepse nëse dje flisnim për 20 pallate, sot flasim 53. Domethënë shifrat lëvizin me shpejtësi shumë madhe. Që do thotë mund të rritet prapë, nuk është i përfunduar gjithë kontrolli. Në total shifrat rritja do vinë në rënje një moment, por jemi në kulmin e kontrollit të ditë. Ditët e para ishte jeta, dursi në gjitha ato problem aq të madhe në atë tragjedi që nuk ka fjalë që ta përshkruaj dhe pak kush mendonte për vlerësimin. Tani ka momenti që secili thotë të lutem më shiko shtëpinë time, të lutem më shiko pallatin. A është sot shtëpia ime e sigurt? A mund të fleu këtu me fëmijët? Kështu që tani fokusi është tek vlerësimi. Vlerësimi i parë është i banueshëm, i pabanueshëm. Ka afro 390 shtëpi private, se edhe kjo është pjesë tjetër e diskutimit shumë e rëndësishme, që janë të pabanueshme. Në këto ka qenë inxhinieri i pajtuar nga bashkia i cili bën punë paraprake dhe pastaj merret verdikti nga Instituti i Ndërtimit. Por shumë prej tyre nuk kanë pas fare nevojë për inxhinier, shtëpia është totalisht e dëmtuar, në konstruksion, në themele çatje e rënë, e vjetër, zakonisht janë shtëpi që janë ndërtuar pa një inxhinier të mirëfillt. Kur ti shkon në fshat, shikon vetëm
shtëpi të cilat kanë qenë gur, balt. Deri tani nuk keni marrë asnjë vendim përprishje, se ka një, le të themi, një apel edhe nga prokuroria e Tiranës. Deri tani jeni të kujdesshëm si bashki. Kam qenë sot në kontakt me prokurorinë. Prokuroria do që me të drejtë të jetë e pranishme pranë çdo objekti privat e theksoj, pallat, shtëpi, sepse para se të merret vendimi përprishje, duan që ata të marrin ato mostrat e tyre dhe të bëjnë studimin e tyre me të drejtë. Kështu që është një grup i përbashkët i cili ka filluar punën nga sot. Fokusi i prokurorisë janë pallatet e ndërtuara pas viteve 90, të cilat kanë marrë dëme të mëdha. Pas vitet 90. Kurse tek pallatet e viteve para 90-s, fokusi do jetë arsyeja pse këto pallate janë shpallë të pabanueshëm nuk është dhe aq e paditur. Ndërhyrjet e bëra brenda për pallate, hapja e kateve të para për t'i përshtatur për lokale, të gjitha këto do kenë një përgjigje nga ekspertët para se të merret masa për të futur fadromën në një pallat caktuar. Nga raportimet që unë shoh nga Instituti i Ndërtimit, shikoj që shumë pallate, instituti thot i pabanueshëm të evakuojnë njerëzit, të rifuten pas riparimit, nuk thot pas rindërtimit. Që do të thot dikush ka një problem konstruktiv të shkallët, dikush ka një problem pra që ta qartësojmë edhe publikun, 53 pallate të pabanueshme nuk do të thotë që 53 do prishen. Absolutisht. Mund prishen ndonjë mes tyre, po ende nuk keni një. Ka që do të prishen, por nuk kemi këtë përgjigje. Këtë përgjigje japin studiot e projektimit në momentin që do fillojnë dhe do shikojnë cili është problemi i pallatit, a rregullohet, a nuk rregullohet dhe ku ka probleme të cilat sot mund të jenë shumë alert, por që në vetë janë të vogla, sigurisht që do merret masë për përforcim edhe për rekonstruksion. Mirë, profesor Tushi, përpara se të jap fjalën, realizojmë pak lidhjen me Durrësin, me qenë se jemi në fazën e informacion dhe më pas mund bëjmë një analizë të asaj çfarë ka ndodhur, pikërisht me kolegun Artur Koriku, i cili ndodhet me zëvendësministren dhe antaren e shtabit emergjencave, shtabin kombëtar të emergjencave, zonjën Orela Çuçi. Mirëmbrëma Artur, mirëmbrëma zonja Çuçi. Mirëmbrëma. Po, ju sot keni bërë një bilanc në fakt të, le themi, të banesave të dëmtuara, të personave që janë shpërngulur, së pari për personat e shpërngulur akomoduar në hotele, është e zauruar kjo çështje apo ka ende persona ende të pa akomoduar? Ka ende persona të cilët aktualisht për shembull mund të jenë në Shkodër, kanë shkuar në Shkodër me vullnetin e tyre, kanë shkuar në Vlorë, kanë shkuar në Berat, janë shpërndarë në gjithë Shqipërinë, të cilët ndoshta do të vinë në ditët në vazhdim dhe ne presim të vinë, të evidentojnë dëmin që është bërë në shtëpinë e tyre dhe të shikojmë se si do të procedohet me këta persona. Por ajo që kemi bërë deri tani është që secili për personave që sot është i akomoduar në hotel ka pasur një vërtetim nga njësia bashkiake e cila tregon që shtëpia e tij është e pabanueshme për shkak të tërmetit. Dhe së bashku me një mjet identifikimi të vlerësuar mandej në Bashkinë Qendrore të Durrësit janë çuar në mënyrë të organizuar nga Bashkia e Durrësit drejt hoteleve. A keni një numër të personave të akomoduar në hotele, në për çadra dhe në për palestra, sepse këto janë pak a shumë pikat ku janë akomoduar personat e lënduar apo personat që kanë probleme me banesat e tyre. Aktualisht kemi në Lezhë të akomoduar 1306 persona, në Durrës të akomoduar deri tani 2669 persona, pra totali në hotele sot vlerësohet të jetë 2975 persona. Ende po presim aktualisht të marrim, janë shpërndarë një numër i jashtëzakonshëm çadrash në gjithë zonën rurale. Po presim të marrim dhe evidentime nuk ka palestër sot në Durrës, e cila ka persona të akomoduar në gjithë territorin e Durrësit, por presim vetëm një vlerësim ende nga Manza për të parë se si do të akomodohen njerëzit që janë sot në çadër për shkak të rreshitëve të shiut. Jemi duke e rivlerësuar edhe një herë mënyrën e akomodimit të këtyre personave. Po në rreth më përtej Durrësit, Lezhë. Lezhë, të gjitha në Lezhë kanë shkuar Thomana, Kruja, Kurbini, të gjithë personat që kanë ngelur pa banesë në këto 3 vende. Dhe sot në Lezhë janë rreth 1306 persona të akomoduar në hotel, të cilëve ju ofrohet në momentin që një prej hoteleve mbushet ose ka persona brenda, ka patjetër një dhomë specifike mjeku ose një ambient të dedikuar për mjekët dhe ekipin mjekësor, një dhomë të dedikuar ose një ambient dedikuar për psikologun të veçantë dhe një kënd rekreacioni për fëmijët.
deri mbrëm këtu nuk qëndroj nga moria e njerëzve të cilët kërkonin një strehim. Sot e shikoj që situata është e qetë. Mendoni se ka kaluar e faza emergjente e akomodimit të personave që ishin nevojë dhe a ka të tjerë që kanë paraqitur kërkesën dhe ka nevojë të strahohen? Ka të tjerë që kanë paraqitur kërkesën, por shikojmë tani mënyrën. Aktualisht është një pjesë e banesave në Durrës, të cilëve ju është bërë akt ekspertimi. Këtyre banesave që është bërë akt ekspertimi, bazuar në kualifikimin që i ka ndodhur banesës së tij, do t'i bëhet nesër me dije banorit nëse ai nuk e di. Dhe nëse ky banor gjendet në hotel, do t'i bëhet nesër me dije që akt ekspertimi, për shembull, le të themi, ka treguar që banesa jote ka një dëmtim aspekt të konsiderueshëm. Dhe shumica e njerëzve që na kanë ardhur dhe kanë qenë këtu para që ju keni parë gjatë gjithë kohës, kanë qenë njerëz në panik. Kanë qenë njerëz të trembur nga Termeti. Sigurisht që vendi i tyre sot nuk është në hotel, patjetër. Ka banesa që ka nevojë për merrime të vogla dhe aktualisht është duke u lidhur emri i banorit që është në hotel me emrin me vendodhjen e banesës. Dhe në këtë mënyrë lidhja e secilit prej tyre do të bëjë të ditur se sa kohë secili prej banorëve do të qëndrojë në hotel. Një pjesë e tyre pastaj janë banorë që kanë deklaruar që janë me qira dhe do t'ju jepet një afat deri pasi të kaloj festat e fundvitit dhe mandej do të duhet patjetër të gjejnë përsëri një akomodim me qira. Është duke u vlerësuar stoku i banesave për mundësinë e dhënies me qira në gjithë territorin e Durrësit. Nga ana tjetër është një bonus qiraje që funksionon sot për sot me legislacionin në shtetin shqiptar që është duke vlerësuar për të parë për banorët që do duan të jetojnë me qira në qytetin brenda në qytetin e Durrësit. Pra, po themi janë disa procese paralelisht të cilat po punojnë në mënyrë tillë që strehimi të bëhet i plot për gjithë qytetarët sot rang pas rangu në qytetin e Durrësit. Megjithatë unë do doja patjetër që edhe përmes kamerave tuaja të bëja një thirrje. Një thirrje për çdo qytetar të Durrësit sot. Të gjithë këta njerëz që punojnë sot në Bashkinë e Durrësit janë qytetarë si të gjithë ne, të cilët janë ende në panikun e Termetit, janë ende edhe ata me fëmijët, të cilët mund t'i kenë lënë në hotel por vazhdojnë të rinë këtu 24 orë në shërbim të qytetarëve. Andaj sot nuk shikoni asnjë radhë, sepse punja në këtë bashki ka qenë 24 orë gjatë ditës së dieshme për t'u akomoduar të gjithë qytetarët. Kapacitetet e hoteleve kanë arritur 4000, nga 1500 që ne prisnin kanë arritur 4000. Kapacitetet e hoteleve janë ndoshta të mbi ngopura sot me qytetarë që ndonjëherë edhe nuk janë për të shkuar në hotel, sepse kanë qenë në momentet e panikut dhe i kemi mirëkuptuar të gjitha rastet, i kemi akomoduar të gjitha rastet. Ka ardhur tani momenti, pas këtyre 5 ditëve të para, organizimi që është duke u bërë, është i mirë strukturuar, do të jenë në hotel vetëm persona të cilët do të duhet të qëndrojnë në hotel. Gjithë pjesa tjetër do të na mirëkuptojë, por sigurisht do të duhet që tashmë të vlerësojmë situatën dhe të kuptojmë që një vend në hotel është për qytetarin i cili ka nevojë për vërtetë të qëndrojë në këto struktura aktualisht. Sepse kjo natyrisht ditët e fundit dhe nga konstatimet tona që kemi shkuar, unë kam parë disa hotele ku janë akomoduar, për një pjesë mirë të tyre po merr karakterin e turizmit dimëror tash, sepse e di fare mirë që janë persona që banesat e tyre nuk kanë mësuar dëmtime dhe qëndrojnë në hotel vetëm nga frika se mos doshe përsëri Termet. Pra juve tash keni të parakordoni listat e hotelit me listat e banesave që kanë paraqitur edhe këtu do të ketë edhe një klasifikim. Ka filluar në fakt. Ka filluar që nga dje kjo duke marrë një vërtetim në njësinë bashkiake që banesa e tyre nuk ka qenë ose nuk ka qenë e kualifikuar si banesë e pabanueshme për shkak të Termetit dhe mandej sot vazhdon edhe me akt ekspertizat, kanë ardhur vlerësimet e para të akt ekspertizave dhe po i lidhet secilit kryefamiljar akt ekspertiza për kace për banesën. Sepse sot po të shohësh banesat kanë B, qerita, gjëra, ai pjesë B është e banuar dhe një pjesë e madhe e tyre që pam sot e kanë marrë. Pra do të thotë që ato banese janë të përshtatshme për të banuar. Pavarësisht dëmtimeve të lehta që mund të kenë. E mirë kuptojmë panikun. Muret e brendshme, po ato nuk e bëjnë të pajtueshme banesat. Ne mirë kuptojmë panikun, ne jemi dhe vetë prindër e mirë kuptojmë gjithë këtë, por do duhet që banorët të kuptojnë që hotelet janë të mbi ngopura, kemi nevojë patjetër për struktura akomoduese që të presin ata persona, ata banorë të cilët janë vërtet në këtë problematik, e kanë shtëpinë të pabanueshme. Kur thotë hotelet janë të mbi ngopura, do të thotë që do zbrazë një pjesë e tyre për t'i rikthyer prapë njerëzit tek ato banesa që autoritetet mendojnë se janë të banueshme apo nuk ka më vend tjetër këtë tutje. Pra cila është qasja? Pra një pjesë e atyre që janë akomoduar në hotel do rikthehen në banesat e tyre që qeveria mendon se janë tashmë pa rrezik jete apo nuk do lejohen më persona të tjerë në hotele? Se kuptuam qartë.
Atëherë, banorët të cilët e kanë banesën të banueshme, të konstatuar nga akti ekspertimi si banesë e banueshme, do të duhet të jenë në banesën e tyre, jo në hotel. Paniku tashmë pothuajse i erdhi fundi dhe këta qytetarë për shkak të panikut nuk do të duhet të jenë më në hotel, do të duhet të jenë në banesë. Pjesa tjetër e banorëve, të cilët kanë probleme me banesën, do të duhet të qëndrojë në hotel. Sigurisht që në qoftë se ne kemi nevojë për më shumë struktura akomoduese, do të vazhdojmë negociatat me hotelet e tjera. Por realisht, aktualisht, po ju them që kemi 3975 banorë të akomoduar në hotel. Po me Kosovën, në lidhje se atje kanë shku një sasi shumë e madhe. Janë edhe andej duke u kthyer. Patjetër që jemi në lidhje. Jemi në lidhje me gjitha qytetet që kanë akomoduar, me Vlorën, me Beratin, me Shkodrën, me të papunë, Dembel, që spekulojnë me këtë situatë dhe kanë kapur hotele edhe qëndrojnë në mënyrë abuzive. Paniku ishte i madh. Situata ka qenë e tillë që paniku ka sjellë ndoshta të gjitha këto. Por sigurisht që situata erdhi duke u stabilizuar dhe ne sot pam që edhe banorët që kanë qenë në hotel e kanë lënë atë për shkak se kanë parë banesën, askush nuk do të lëj rutinën e tij në banesën e tij. Le të jemi edhe për këtë të qartë në fakt. Vërtet ju mund thoni për turizëm, por jemi gjithë hallëxhi, sepse ky hall ju ka rënë tashmë gjithë qytetit të Durrësit, janë pothuajse të gjithë në të njëjtin nivel psikologjik, janë të gjithë në një nivel paniku, e në këtë mënyrë do të duhet që tereni tashmë u qartësua, ekspertizat e para dolën, personat që kanë shtëpi të banueshme do duhet të jenë në shtëpitë e tyre. Okej, mirë, kemi vetëm një pyetje të fundit se s'kemi shumë kohë, Elton, një pyetje. Për zonjën, doja të dija nëse ju si shtabi emergjencave civile aty në Durrës, a keni marrë kontaktet drejt për drejta me ndërtuesit në Durrës, por edhe në Golem, me qëllim që pallatet që ata kanë ndërtuar të rikuperojnë shumë shpejt dhe kjo situatë zgjidhet në mënyrë të shpejtë dhe sa më konkrete për banorët që janë evakuuar nga banesat e tyre? Po. Kjo është bërë që ditën e dytë në fakt pas Termetit dhe dje ka pasur një takim të kryeministrit Rama me gjithë këta ndërtues, të cilëve ju është bërë e ditur se tashmë ne kemi të lidhur banesën me ndërtuesin e banesës dhe secili prej tyre do të duhet të përgjigjet për dëmet që ka kjo banesë. Është bërë e ditur tashmë kjo nga kryeministri Rama dje në një takim të hapur me gjithë ndërtuesit në qytetin e Durrësit. Okej, mirë, faleminderit zonja Çuçit, ndërkohë faleminderit edhe Arturit për këtë lidhje, nëse do ketë ndonjë zhvillim të minutës së fundit, padyshim që do të jemi të hapur për të tjera opinione. Faleminderit edhe një herë. Ndërkohë, nëse regjia më mundson, ne do të shkojmë edhe në një lidhje që kemi me kryetarin e Bashkisë së Lezhës, edhe Lezhë ka mjaft probleme, nëse është gati, sa të bëhet gati. Ndërkohë, zoti tushi një koment të shkurtër për këtë që po ndodh në vendin tonë. Çfarë është kjo? Është një përveç dramës njerëzore, sepse patëm humbje jete. Kemi edhe një dramë ekonomike tashmë, sepse fatura do jetë shumë e rënduare për vendin tonë. Kemi çfarë drame tjetër po kalon vendi? Unë mendoj që kjo që ndodhi në shoqërinë shqiptare është një dramë e përzierë me element të tragedisë dhe në një farë mënyrë është teje qetësuese. Në historinë e popujve, sidomos në historinë e popullit tonë dhe të shoqërisë tonë, të zhvillimeve tona, kam përshtypjen që është një ngjarje është sui generis, është e veçantë, e cila për mendimin tim data 26 nëntor dhe ky kaos dhe kjo problematikë po e shoqëron atë, është një pikë e cila duhet na bëj të mendojmë shumë për të kaluarën tonë që na solli deri këtu, pra atë që ka të bëjë me cilësinë e ndërtimeve, me disiplinën urbane, me shumë gjëra të tjera që janë shpërdoruar në mënyrë dramatike në shoqërinë tonë dhe të cilat natyrisht e dhanë dhe efektin e tyre. Mbase duhet të diskutojmë dhe qëndrimin që kemi mbajtur ndaj natyrës, sepse në fundit duhet ta pranojmë që ndërhyrjet e vrashta, prishja e pyjeve, e lumenjve, ndërtimet pa kritere, vendosja e njerëzve atje ku duan dhe jo atje ku duhet, të gjitha këto janë pjesë përbërëse e asaj që duhet gjykojmë nga e kaluara. Okej, të ndërpres, sepse megjithëse shtabi edhe në Lezhës në krye detyrës dhe t'u japim mundësi dhe autoriteteve dhe më pas ne do analizojmë gjëra gjatë. Rikthehemi, siç e thash, është në lidhje drejt për drejt kryetari i Bashkisë së Lezhës, zoti Pierin Ndreu me kolegun ton Elvis Hila. Mirëmbrëma zoti Ndreu, mirëmbrëma Elvis.
Mbrëma Denis, në fakt ndodhemi tek pallati 12-4, ku banorët ishin e panik pak kohë më parë si pasojë e disa dëmtime, por këtu tashmë kanë ardhur inxhinier nga Tirana, të cilët po verifikojnë objektin. Për më tepër do na flas edhe kreu i Bashkisë së Lezhës, Pirin Drëv, në lidhje me këtë pallat, por edhe si është menaxhuar situata krijuar nga Termeti në qarkun e Lezhës. Tani, mirëmbrëma, Denis. Po, mirëmbrëma. Jemi në Lezhë, jemi të pallat që po kemi qenë mëngjes se inspektojmë me grup inxhinierësh nga Lezhë, kemi konstatu disa probleme, por që na duhet një ekip më i specializuar, nuk ka vend për panik. Kjo nuk do thotë se pallati do shembet, as se është vendos të shembet, por banorët duhet të jenë të qetë se një ekip i specializuar nga Tirana ka ardhur tashmë, është këtu dhe nesër do vijë edhe një ekip i huaj. Janë 2-3 elementë që të paktën deri tani ekipi nga Tirana nuk është se i vlerëson të serioze, po gjëra të kalueshme. Normalisht nuk është i vetmi pallat që ka psu dëmtime në Lezhë, janë disa, janë të paktën 8 pallate deri tani që janë shpallë të pabanueshme dhe ne kemi operuar me evakuimin e banorëve, po vazhdojmë të kontrollojmë të gjitha pallatet e Lezhës me 5 grupe inxhinierësh, me nga 4 inxhinierë, të cilët do të kalojnë jo vetëm pallatet në konstrukt, por edhe banesë për banesë. Normalisht kemi akumuluar gjithë njoftimet që kanë ardhur për dëmtime në qytet dhe në zonat rurale. Ajo që ka ndodhur deri tani është akomodimi i plotë i gjithë atyre që kanë pas nevojë për strehim, dhe kjo është bërë. Tashmë kemi hyrë në fazë tjetër më teknike dhe inxhinierët po shikojnë realisht konstruktet e pallateve nëse në një pallat ose në një hyrje brenda pallatit ka psuar dëmtime të asaj shkalle që duhet të ketë ndërhyrje më të specializuar. Pra, nuk vend për panik. Të pallatin fjalë dhe të disa pallate tjera që ne i kemi certifikuar si të rrezikshme, do të vinë edhe ekspert huaj nesër në Lezhë dhe do t'i shikojnë me kujdes. Gjithsesi, ne duhet jemi të rezervuar në këtë fazë që t'japim konkluzione përfundimtare, sepse paniku është i panevojshëm. Është pallati ku kam shtëpinë unë, që t'jemi realist, banoj edhe vetë këtu. Po, është i dëmtuar? Edhe sot unë kam aksesu shtëpinë time, pra nuk ka vend për panik. Këtu kam fjetë gjatë gjithë tyre netve dhe nuk ka vend për panik, po ka arsye për të mendu se duhet të shikohen më me personalizëm disa element të cilët të mendoj se du një konkluzion më të specializuar me ekspert më të zot të kësaj fushë dhe ne nuk kemi pse mos ta bëjmë këtë jo për këtë pallat, po për shumë pallate të tjera në Lezhë. Ajo që i garantoj unë qytetarët e Lezhës është se as edhe një banesë nuk do të ngelet pa u inspektu nga grupet e inxhinierëve që ne kemi nxjerrë në terren. Ka një padurim të banorëve për t'i pas me njëherë në shtëpi, por ne kemi filluar me rrugën e Shtrausit, me bllokun e pallateve deri te Gurrajt dhe po vazhdojmë pastaj në thellësitë të territorit në lagjet Bestida ku dyshoj se ka probleme në pallatet e vjetra për shkak të një problemi që kanë psu që në 79-ën ato dhe mundet që me tërmetin e datës 26 kanë psu një goditje tjetër dhe disa pallate dyshoj se janë të pabanueshme. Deri tani ne kemi izoluar 2, por me inspektimet që do bëjmë dyshoj se do ketë pallate tjera të cilat do i certifikojmë si të pabanueshme janë pallatet e vjetra. Dërsa pallatet e reja nuk na kanë paraqitur probleme në konstrukt, por në hyrje të ndryshme, muret ndarës kanë psu defekte dhe diku shemje, diku qarje, të cilat janë defekte të riparueshme. Të riparueshme të paktën se u bëm edhe ne inxhinier gjatë kësaj kohe duke konsultuar për ditë për orë me inxhinier sepse jemi edhe ne shqetësuar, kuptohet, dhe jemi në një gjatësi vale me gjithë shqetësimet e banorëve, të cilët kanë të drejtë dhe kanë nganjëherë edhe padurim, edhe pyetja që sa sigurim jep ti të hym pallat se nuk bie tërmet nesër dhe nuk shemet tash
përgjigje vështirë se si, dhe thushtë si sa siguri kam unë nëse bje i tërmet më i forë se ky. Në fakt, gjithsesi, ne po bëjmë një punë të jashtëzakonshme. Do ishte më mirë që edhe ju të shpërnguleshit nga pallati ku jetoni derisa të keni certifikim 100%. Unë nuk kam nërmend me u shpërngull fare, problemi është se nuk është momenti i panikut. Ajo që kemi vlerësuar sot është që një ekip më i specializuar të vijë dhe ta shikojë. Në fakt ka shumë banorë pallati që nuk kanë fjetuar këtë ditë, dhe kjo nuk do të thotë se pallati ka pas një konkluzion para ca ditëve. Por sot prapë ne nuk kemi një konkluzion që të themi banorëve në ky pallat është i pabanueshëm, por është momenti që ne të vlerësojmë disa element me ekipe më specializuara, kjo nuk do thotë se pallati është i pabanueshëm. Për momentin nuk kemi drejt ta japim këtë. Nëse ndonjëri, unë vetë ju kam thënë që banoj në këtë pallat, ju kam thënë nëse ndonjëri mund të gjejë një banesë të akomodohet, nëse kërkon akomodim nga bashkia, ne mund të japim në Shëngjin, në hotelerinë e Shëngjinit, që i ka siguruar qeveria, që të qetësohet sa ne me ekipet e ekspertëve të japim konkluzion. Dhe këtu, në fakt, është kryer një panik i panevojshëm, normalisht se banorët i mendojnë sipas mënyrës vetë dhe kanë drejt të shqetësohen, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do të bëjmë punën tonë dhe të japim të kërkojmë ekipe ekspertësh më specializuar, jo vetëm për këtë pallat, thash edhe me 8 pallate që ne i kemi nxjerrë sot në leshtë të pabanueshme dhe unë mendoj se do jenë edhe tjerë pallate që do jenë në këtë vlerësim. Zoti Ndreu, keni patur sot një debat, le themi, verbal me ministrin Leshaj për një pallat duhet apo s'duhen larguar banorët, cila është e vërteta? Unë s'kam pas asnjë debat fare me ministrin Leshaj. Jo, po le themi përfaqësuesit e bashkisë ose drejtorët tuaj pak a shumë. Ka qenë një komunikim i ministrit me idenë, jo për të dhënë konkluzione teknike, po për të shu panikun, për të ulë panikun në momentit, qasit. Ministri është përballë me grupin e banorëve që ishin panik dhe në ato momente nuk e ka patur arsyeshme që normalisht drejtori urbanistikës të bëjë shpjegime teknike që të thojë që pallati është i dëmtuar, sepse ato e konkluzionin e nuk i kemi thënë përfundimtare. Megjithatë, ministri ka pas të drejtë në uljen e panikut për momentin, edhe unë jam në të njëjtën linjë, nuk është veni për ta transmetuar me panik të këtij lloji. Ndoshta nuk ka qenë momenti që edhe inxhinier arkitekt, një djalë i shkëlqyer drejtori urbanistikës, ta bëjat koment aty. Ne me banorët e kemi sqaruar, se është në drejtën tonë që ti sqarojmë, i kam sqaruar para dite, meqense banoj vetë në këtë pallat, normal që po bëhet fjalë për këtë pallat, zoti Ndreu, për këtë pallat ka qenë debati apo për pallat tjetër? Është për këtë pallat, po nuk është vendi për panik. Pra, pallati tani është i banuar, ka banorë, tani që jam këtu, kam 2 banorë përballë që janë mrena dhe nuk ka asnjë problem. Pra nuk është edhe vetë jam do flej këtu, pra nuk kam probleme, nuk kemi probleme të themi se sot duhet dilni gjithë sepse ky pallat do të certifikohet i pabanueshëm. Ne ju kemi thonë që sa të vini grupet e ekspertëve, nëse keni mundësi që të mos vroni me ankth me kështu, të shkoni të akomodoni të afërit, të na lëni kohë që të japim një konkluzion të fundit, po jo se konkluzioni jon i ekipeve tona është që të dalin sepse nuk bën. Pra ka një nxitim për ta zmadhu si gjithmonë rëndësinë e rastit. Rëndësia e rastit ka vlerë për ta avancu vlerësimin me ekspert më të fushës, po jo për të marrë mendimet e njerëzve që kanë frikë dhe themi tani, ky pallat nuk bën. Frikë kam edhe unë, po kjo nuk do thotë se kanë familjarët e mi, kjo nuk do thotë se nuk do flemë nëpër shtëpi. Pra, frikë kanë shumë njerëz që kanë edhe kondicione të pallateve shumë fish më të pa dëmtuara, jetojnë me frikë. Po këtu tash mes ankthit dhe gjykimeve po themi të ekspertëve të fushës duhet të ndahen gjërat dhe ne duhet presim me gjaktësi ekspertët e fushës që të japin atë
verdikt që duhet. Zoti Ndreu. Përpjekja jonë e bashkisë kjo ka qenë që... Ju tashmë keni pak muaj në krye të bashkisë, po ndërkohë sot ka patur, le të themi, edhe një nisje procedurash normale nga prokuroria e Lezhës. A do bashkëpunoni me këtë prokurori, qoftë edhe për, le themi, për ata që kanë dhënë leje ndërtimi, për ish shefat e urbanistikës, nuk e di si ata që mund të kenë përgjegjësi për atë çfarë ka ndodhur në qytetin tuaj? Tani nuk është rasti të gjykojmë të pallatin fjalë jo, as të disa pallatet të tjera, mos harrojmë se ka qenë tërmet goxha i fort, normalisht ky lloj tërmeri do sitë edhe pasoja, se janë mure, nuk është se janë kështu hekura, e nuk bien. T'jemi realistë edhe për situatën. Po, me sa duhet ka një ndërprerje të sinjalit. Okej. Mirë, vetëm lajmërojeni kolegun që ka një ndërprerje të sinjali. Mund të thuash, po? Po, për këtë. Po, më duket i qëndrim shumë e vlerësoj, jam i sigur që është i shqetësuar dhe përpiqet që ndrojë në krye të situatës, po më duket i qëndrim shumë i papërshtatshëm për një situatë tillë. Një autoritet, drejtuesi një autoriteti thot po ose jo. Bëhet një inspektim i parë në Përgodina dhe nëse vlerësohet që nuk merret një vendim përfundimtar në atë moment, por nëse vlerësohet që ka risk, aty zbanon njëri. Nuk mund të thuash që ça u thash po të keni frikë ikni, ça po të doni rrini. Unë nuk e kuptoj këtë, nuk e di si janë këto rrethana, por i thuhet në këtë moment asnjëri nuk hyn këtu. Derisa vjen bëhet ekspertiza, pastaj thotë po gjithkush mund të hyjë. Mund merren shumë vendime, por ama nuk mund autoritetet nuk mund të jenë as kështu as ashtu. Me që përmendëm ja kam zoti Ndreu, në studio kam inxhinier Prodani, i cili më thotë po mbajnë qëndrim pak të papërshtatshëm, sepse s'mund të thoni nëse doni të rini mirë, nëse s'doni të rini ikni. Pra duket sikur nuk e keni ende të qartë, le të themi, dhe duhet një vendim më i prerë, të rinë apo të ikin banorët. Nuk e di nëse keni përgjigje apo jo, nuk e di nëse e kuptuat rezervën. Si inxhinier, unë klas si krye bashkiak, unë nuk jam inxhinier. Deri tani ekipet e inxhinierëve nuk më kanë dhënë konkluzion se pallati duhet evakuohet, se është përfundimtare konkluzioni se ka risk. Të qara problematik të tillë kanë shumë pallate. Disa pallate janë dhënë që nuhen të pabanueshëm, ky nuk është rasti i atij konkluzioni. Dhe unë nuk kam se si u thon njerëzve ik, as vetes time që banoj këtu ik. Unë ju kam thënë që ju që t'jeni më të qetë, sa të bim edhe një ekip ekspertësh ta vlerësojmë, mund të akomodoheni tjetër kund. Po për sa kohë unë jam vetë në këtë pallat dhe nuk më është dhënë një konkluzion i tillë që duhet të abandonot pallati ose të evakuohen banorët, unë nuk kam si e them. Sepse autoritetet nuk marrin vendim, po marrin vendim mbi bazë konkluzioneve të ekspertëve, jo mbi bazën e bindjeve e frikave, bindjeve personale të frikave të banorëve. Pra, referenca në këtë rast janë mendimet e ekspertëve dhe mendimet e pjekura. Dhe ne nuk mund të ngjallim panik, se thojnë njerëzit, unë nuk banoj të tu, apo se unë kam frikë banoj këto tu. Nuk është ky gjykimi. Mbi këtë gjykimin e do të evakuojmë gjithë qytetin. Po kjo është e pamundur të bëhet. Dhe unë si krye bashkiak jam do pres me gjaktësi atë që thonë ekspertët e fushës. Dhe nëse disa ekspertë janë jo bindur dhe jo të bindur në atë konkluzonin që japin, dhe kështu ka ndodhur, atëherë është drejta ime që për ta bërë më serioz këtë situatë, duhet të thrasim ekspertë më të specializuar që tashmë janë në pallat dhe deri tani që flasim nga inspektimi në 2-3 pika ku ne mendum nuk na kanë dhënë në një konkluzion alarmant. Pra nuk është rasti si duket të mendojmë se ky pallat është i pabanueshëm sot. Dhe këtë konkluzion nuk e japim. Për 2-3 apartamente për shembull që janë inspektuar sot dhe unë kam qenë vetë me grupet, janë të dëmtuar në atë shkallë që mund mos banojnë njerëzit sa të rregullohen muret ndarëse që cilët kanë rënë dhe janë qarë shumë dhe mund të paraqisin problem, po jo struktura e pallatit, jo konstrukti i pallatit. Dhe zotëria që është atje është normalisht është specialist më i mirë se unë dhe ai po mund ta jap atë konkluzion, po unë nuk e jap dot. Për sa kohë s'ma kanë dhënë inxhinierët, unë si do ta jap. Okej, mirë. Të falenderoj zoti Ndreu dhe punë të mbar, duke uruar që gjërat të shkojnë gjithnjë më mirë, pavarësisht se do ketë shumë probleme edhe për qarkun e Lezhës. Faleminderit edhe një herë.
Faleminderit ju. Ishte pra zoti Ndreu dhe kolegu Elvis Sila, falenderoj dhe Elvisin, ndërkohë kthehemi tek kjo që po ndodh zoti Tushi, një koment edhe për atë çfarë tha kryetari i bashkisë, si ju duket ky qendrim se Problemi ajo që thash është ky problemi është kompleks. Domethënë kjo që ka ndodhur ka hapur një kompleks të gjerë problemesh që kanë të bëjnë me të kaluarën, por që kanë të bëjnë edhe me të ardhmen tonë. Ngjarja që ka ndodhur është traumatike dhe pa diskutim njerëzit janë në ankth, domosdo ka pasur panik dhe ka panik, që janë të natyrshme, ka depresion, ka ankth, ka shqetësime tek njerëzit, ka paqartësi. Në një farë mënyrë pasere ndihen dhe shenja kaosi dhe këtë unë kam ndjekur këto ditë kur intervenimet e ekipeve të shtetit, qeverisë, bashkisë etj. Nga njerë ka dhe një mungesë durimi, nuk kemi dhe ndonjë kulturë dhe disiplinë qytetare të njohur ne që të veprojmë në mënyrë kompakte ose të dëgjojmë dhe të respektojmë rregullat ose të respektojmë urdhrat, të cilat janë të domosdoshme në këtë rast. Kam bërë në re që edhe në komunikim është natyrshme, shqetësimi dhe vuajtja është individuale dhe secili ka të drejtën e tij, sepse ndjen në shpirt, ndjen në trupin e vet, ka humbur pasurinë, ka humbur shtëpinë, nuk di ku të shkojë, është pa orientim të qartë se çdo të bëhet me të sotmen, me të nesërmen dhe me të ardhmen e tij, dhe këto nuk janë gjëra të thjeshta, janë çështje ekzistenciale me peshë në jetën e njeriut. Por ama kjo nuk zgjidhet në këtë mënyrë duke kërkuar që të bëhet sot me çdo kusht ajo që do ti, tani dhe me çdo kusht. Ne duhet ta pranojmë këtë gjë. Është e vërtetë se mund të jemi dhe ne në pozitën e tyre. Dhe natyrisht dhe ne do t'i kërkojmë ku do vete, si do bëhet me fëmijët, si do bëhet transporti, cilat do jenë marrëdhëniet e mia me vendin e punës, do humbas vendin e punës, nuk do humbas. Këto nuk janë shakara, nuk janë gjëra serioze. Por ama, dhe që të kërkosh që sot në mënyrë definitive të zgjidhen gjitha gjërat deus ex machina me njëherë, kjo është e pamundur. Është e pamundur. Prandaj, një lloj kulture vetë disiplinimi na duhet. Ndërkaq, një lloj qartësie më e shpejt, një procedim më i shpejt, sepse duket që do mos të janë çështje teknike dhe inxhinieri mund të dhe çështje ekspertizash janë çështje kështu etj. Ajo që dua të them që më intereson mua është që situata e sotshme në jetën e shoqërore shqiptare është e tronditur thellë, sepse kam përshtypjen që si që thash në historinë e vendit tonë, kjo data 26 nëntorit është një pikë e rëndësishme kthese. Por ajo që mendoj unë është që çdo të bëjmë për të ardhmen. Dhe ky problemi, thash, është kompleks sepse ka të bëj jo vetëm me këto llojet e disiplinës urbane, por ka të bëj me një lloj rivendosje të statusit të qytetarit në jetën e sotshme të shoqërisë, që ka të bëj me çështjet e ndërtimeve, ka të bëj me çështjet e akomodimeve, me të ndërtimit të rregullimit të gjithçkaje, sepse në fund të fundit, nëse do vazhdojmë kështu siç kemi vazhduar dhe nuk do të ndryshojmë, që së pari kulturën e përshtatjes, nëse nuk do ndërpresim këto ndërhyrje barbare, brutale ndaj natyrës, duke e deformuar atë, nëse nuk do respektojmë kondicionet urbane, ato nëse duhet ndërtuar këtu apo s'duhet ndërtuar, kam përshtypjen që pasojat duhet jenë më të mëdha. Edhe ajo që më intereson më shumë që duhet ta theksoj, ky Termeti, kam përshtypjen që duhet na mësoj që kemi hyrë në shoqërinë e rrezikut. Kemi hyrë në një periudhë që është e pashmangshme. Nuk jemi... Ç'do të thonë shoqëria e rrezikut? Shoqëria e rrezikut do të thonë që po ta krahasoj... Jemi të rrezikuar nga vetja apo nga natyra, se tu ka një dilemë të madhe. Po. Unë për shkak mendoj që më shumë është ja ta sqaroj. Le të them përgjegjësia jona që jemi katandisur këtu, se sa e luhatis fortër me, që padyshim ka peshën e vet. Shikoni, po them që ky Termeti krahas pasigurive të tjera që ka sjell jeta e sotshme, që janë pasiguri të ndryshme që kanë të bëjnë me punën, me karrierën, me paranë, me varfërinë, me prapjen e sëmundjeve sociale që kemi, kujdi unë, për droga e tjera që janë rrezike të mëdha që vinë nga vetja, që vinë nga ne, por na shton dhe këto rrezike që unë i quaj planetare, janë rrezike që nuk i parashikojmë dot, nuk i kemi në dorë. Por ama ajo që themu që duhet mësohemi me kulturën e rrezikut dhe me faktin që po bëhemi më të pasigur dhe që të forcojmë sigurinë tonë, kemi nevojë që të marrim masa të tjera shtesë. Dhe kjo do të thotë që s'mund të bëjmë shaka, do me thënë qoftë individualisht, qoftë si shoqëri, qoftë si shtet. Sipas gjykimit tim, e reja që duhet të sjellë në këtë periudhë është një trekëndësh më kompakt midis individit, shoqërisë dhe shtetit. 3 hallka të cilat nuk funksionojnë ashtu siç duhet në mënyrë kompakte dhe kjo është improduktive, kjo sjell pasoja shumë të mëdha. Nuk e kemi ne këtë kulturë. Shikoni Termete ju ndodhin e tjerë. Modeli japonez, modeli par excellence, sepse në ditët e sotshme modeli japonez ka praktika të mira. Duhet i pranojmë se ne deri tani kemi ecur kuturru.
Kemi ecur me improvizime. Do t'y pyes, po ta lëm megjithëse kemi kaluar për shkak të dy lidhjeve, kemi kaluar pak publicitetin, kalojmë në publicitet dhe më pas rikthehemi për të folur më gjerë edhe për atë çfarë nuk shkon sot në këtë trekëndës që tha zoti Tushi. Pra, po gjithsesi së pari edhe me inxhinierin në lidhje me të gjithë këto situata problematike që ka vendi, ka sektori ndërtimit kryesisht. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë, ku kemi patur në fakt dy lidhje nga shtabi i Durrësit, duke është dhe shtabi qendror i emergjencave, si dhe me kryetarin e Bashkisë së Lezhës. Zoti Prodani, flasim pak për atë çfarë po ndodh me pallatet tona. Ju si e keni parë situatën për sektorin e ndërtimit? Nëse mundemi 5 minuta të flasim pak më shumë për ndërhyrjen që i bën kryetari i Bashkisë së Lezhës. Unë kisha këtu që një autoritet, siç është në këtë rast, që nuk duhet të jetë bashkia, në këtë rast duhet të ketë çdo bashki duhet të ketë organet e saj të emergjencë civile, të cilët bëhen sipas mendimit tim marrin kontroll situatën, sepse një kryetar bashkie ka një informim të caktuar, është zgjedhur për arsye të tjera, nuk mund të jetë ai që merr vendimet teknike në çdo moment ose vendimet hap pas hapi në çdo moment, por unë kisha fjalën këtu që gjithsesi në çdo rast, një organ vendimarrës, qoftë ky dhe kryetari i bashkisë, në raste të tilla emergjence duhet që të thotë po ose jo. Pra, pavarësisht kush është inxhinieri i cili ose specialisti i cili qoftë dhe një teknik ndërtimi, sepse varet mund mos kesh njerëz super të specializuar, por ai bën një shikim të shpejtë, thotë, ky sipas mendimit tim është një strukturë ose është një pallat i cili për momentin nuk duhet banohet, ai nuk duhet banohet derisa të vijë një ekspertizë e dytë dhe të bëj, pra, përgjigjet janë po dhe jo, nuk mund thosh po deshe rriti, po deshe, kjo ishte. Dhe nuk e kam në rastin e Bashkisë Lezhës, por kjo dëshmon për një fakt tjetër të rëndësishëm që strukturat, shoqëria jonë, strukturat tona shtetërore nuk janë të përgatitura ose nuk janë të përgatitura për mënyrën se si duhet veprojnë, se duhet sillen në situata të tilla. Pra, që të themi një fjalë të mirë, kjo e keqe e madhe që ndodhi, ndoshta, si çdo e keqe ka të mirën e saj, ndoshta do të na mësoj që të fillojmë, sepse Shqipëria është një vend i cili duhet të jetë i përgatitur për emergjenca civile. Jemi vend sismik, që kjo diej, pavarësisht që kishim shumë kohë pa psuar një tragjedi të tillë. Jemi një vend që kemi përmbytje për shkak të natyrës së ujërave tona, të pozicionit gjeografik etj. Jemi edhe një vend që edhe të dëmit që kemi bërë natyrës që tha Gëzimi pak më parë, jemi një vend që kemi zjarre, jemi një vend që kemi bora, pra jemi në vend që duhet kemi organe. Vetë deputetët kanë votuar për ligjin e emergjencës civile duke cilësuar Shqipërinë si një nga vendet më me risk. Ne kemi ligje shumë të mira dhe shumë të avancuara në të gjithë sektorët. Kemi marrë ligjet më të avancuara që ka Europa, Bashkimi Evropian dhe vendet e tjera të zhvilluara, por ne nuk i zbatojmë, ne vuajmë për aftësinë zbatuese, kapacitetin zbatues për institucionet që i zbatojnë me korrektësi dhe me eficiencë të ligjit. Megjithatë, ndoshta kjo është diçka tjetër. Kisha thjesht për ta sqaruar ndërhyrjen time që bën rastin e atyre gjërave që tha kryetari i bashkisë. Tani juve pyetën false për sektorin e ndërtimit. Çfarë si ju me një panoram përgjithshme të mos ta nxjim situatën. E përballuam situatën apo jo? Të mos ta nxjim situatën me ato 10 mijëra ndërtime që janë bërë këto 30 vite në Shqipëri, një tërmet i një niveli kufitar, pra një niveli i një intensiteti në nivelin e llogaritjes, pra mesatare, po flas si mesatare, ka shkaktuar relativisht ose më mirë të themi kështu që ka provuar që përgjithsisht sektori i ndërtimit ka qenë relativisht i përgjegjshëm, inxhinieria civile në nivel projektimi dhe zbatimi ka punuar mirë. Përqindja e godinave, ne nuk kemi një bilanci, kush janë godinat cilat janë shëmbur për shkak të vjetërsisë, janë shëmbur për shkak të paaftësisë, për shkak të gabimeve në projektim, për shkak të gabimeve në zbatim, kur ta kemi këtë, për shkak të amortizimit, kur ta kemi këtë, do të jemi në gjendje që të bëjmë do nxjerrim një konkluzion më të saktë se kush është, por po të shohim, ne kemi ndërtime të larta, ne kemi ndërtime shumë të larta tashmë, ne kemi ndërtime masive në çdo vend, në çdo territor. Ato përgjithsisht jo vetëm që kanë qëndruar, por dhe i kanë rezistuar paktën sipas vlerësimeve deri tanishme, i kanë rezistuar mirë, pra kanë performuar mirë, janë sjellur mirë ndaj goditjes sismike, e cila duhet thënë që ka qenë, e thash një herë, ka qenë në nivelet maksimale. Nuk ka qenë tërmet në nivelet
katastrofike, por ka qenë një tërmet i fort i cili normalisht do sillte shumë shkatrim. Kjo prirje tanishme e di që është ky urbanizimi vertikal që po vjen në Shqipëri dhe për arsyet sa toka kjo është, sa hapësirat to janë. Dhe tani sa ka filluar si thua urbanizimi vertikal, ndërtimet e larta. Ndërtimet e larta mbi 15 Dhe këto janë vërtet është një situatë tjetër që akoma do vjen. E kanë thënë për studio të ndryshme fal se të ndërpreva. Inxhinier pedagog shumë të kualifikuar se unë në këtë çështje që kemi pasur ndërtime shumë të larta, të cilat kanë qëndruar sepse kanë qenë edhe në terrene shumë të rrezikshme dhe kanë qëndruar për shkak se janë projektuar dhe janë zbatuar me sukses. Natyrisht që një tërmet përtej nivelit projektimit tyre do t'i shkatërroj, do t'i dëmtoj. Por këto janë gjëra që kështu funksionojnë. Ti nuk mund të bësh godina për një situatë ku diun 10 ballçe, kur tërmeti, kur llogaritet kërkohet të bën ke niveli 6 apo 7 ballë. Okej, Elton, me që kemi dhe dimensionin e hetimor të kësaj çështje, si po zhvillohet hetimi dhe a ka patur një përplasje në këndvështrimin tënd, në informacion që ke mes organit akuzës dhe autoriteteve të emergjencave që po prishin banesa qofte dhe pa djenin ose pa lejen e organit akuzës? Ka ekzistuar një përplasje e tillë apo ka qenë vetëm mediatike? Jo, djenin time nuk ka një përplasje mes institucioneve që kanë marrë hapa për rrëzimin e objekteve që janë dëmtuar nga tërmeti dhe prokurorisë, por të dyja sektorët po vazhdojnë punën në mënyrë paralele, si prokuroria, por edhe Inspektorati i Mbrojtjes Kombëtare, Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes Mjedisit dhe Territorit. Godina që i konstaton të shembra ndjeshëm, por edhe që nuk mund të jetohet aty, vendos mbi bazën edhe të një grupi ekspertës inxhinierës, cilët vendosin dhe kualifikojnë ndërtesën si të pa banueshme, dhe në këto momente këta ekspert marrën edhe një vendim ku urdhërojnë që godina të rrëzohet, të shembet. Pra, që ta sqaroj pak se ka pas konfuzion. Asnjë prishje nuk është bërë pa djenin e prokurorisë? Po sigurisht që s'mund të bëhet një prishje pa djenin e prokurorisë, sepse janë inxhinierët ata që prokurori është një njeri që lexon ligjin, por nuk e merr vesh punën dhe situatën në terren. Po, teknikisht nuk e ka haberin, le të themi, se çfarë ndërtimi është bërë. Janë inxhinierët e inspektoriatit, janë inxhinierët e urbanistikës të bashkisë ku objekti është në jurisdiksion, nëse është në Tiranë i ka Tiranë, nëse është në Durrës i ka Durrës, nëse është në Krujë i ka Kruja, që këta vendosin 3 apo 5 inxhinier vendosin që godina të prishet. Nëse godina prishet, merret një vendim, nxirret edhe një relacion mbi këtë vendim. Dhe këto 2 vendime i çojnë edhe Inspektoriatit Kombëtar të Mjedisit, por i çojnë edhe prokurorisë, të cilat duhet të vazhdojnë më pas hapat hetimore. Janë 3 procedime penale që janë nisur, Prokuroria e Tiranës, Prokuroria e Durrësit dhe Krujës janë nisur regjistrime penale për shpërdorim detyre, ndërtim të paligjshëm dhe falsifikim të dokumentave. Ka ndonjë person të dyshuar? Nga gjithë zyrtarëve. Objekt momentalisht janë 48 orë hetime janë, nuk është se hetimit paraprak është në administrimin e dokumentave, pastaj të identifikohen personat. Si që tha dhe profesor Gëzimi që ka i padurim nga publiku, dhe padurimi është që në këtë katrahur si s'ka si njëri pas hekurave, kjo është pyetja. Nuk është vetëm nga publiku, po dhe nga anë e medias, ka një padurim, sepse sa të nisi hetime direkt duhet fillojnë arrestimet. Nuk është kështu, sepse kemi fillimisht duhet bëhet një hetim administrativ, të identifikohen kush janë personat që kanë objektet e rrëzuara, të identifikohen personat të cilët kanë lëshuar firma, të thiren, të bëhet një tjetër kolaudim, dhe ka shumë veprime të paktën këtu e 6 muaj, apo këtu e 3 muaj do të kemi më pas, do të kemi emra personash të arrestuar apo të marrë të pandeu. Unë besoj që pikërisht këtu është një aspekt që ne duhet ta edukojmë publikun, nuk merren vendime në gjak nxehtësi. Kjo dhe në emocione sipër. Kjo situatë të përcaktosh kush është fajtor, sepse kemi vdekje. Kush është fajtor? Se me zi pret media. Ti nuk mundesh njerëz tash në burg sepse duhen futur sa njerëz në burg. Nuk mund ta bëjmë këtë situatë me revolucion, me aksion ose me fushat, sepse ne në Shqipëri kemi bërë gjërat me fushat, me aksion, dhe ja ku kemi përfunduar. Emocionalitetet, bravo. Ja ku kemi përfunduar. Një goditje, ose do një kur i bëjnë gjërat nga dalë, ose nuk reagojmë, ose kur reagojmë në mënyrë të vrullshme dhe të shpejtë dhe sjellëm gjërat që bëjmë diçka po s'kemi bërë asgjë. Në atë foton që kishet ju përpara
pak më parë dhe mbrapa shpinës tuaj, ishte foto e Thumanës. Po, edhe një regjia foton e 3 ditë më përpara kam denoncuar në një shkrim në shqiptarja.com. Si ishte vërteta, Elton? A ka patur, ju lutem, foton e pallateve të prishura? Foton e pallateve të prishura në Thumanë. Sepse që ta qartësojmë për publikun, është thënë sikur ka patur një vendim për ti. Jo është thënë, po është. Po ku është vendimi? Mund ta gjejmë vendimin kush e ka? Edhe njerë, ju lutem, regjia, të lutem. Raportimet i ka bërë shefi komisariatit të Krujës, ishtë shefi komisariatit të Krujës. I policisë. Jo, ju lutem, edhe njerë, foton e emisionit, jo videon. Foton e emisionit. Po. Dhe pikërisht, ja, kjo është Thumana, tani na sqaro pak Elton, çfarë ka ndodhur? Kur është marrë vendimi që këto shtëpi kanë qenë pabanueshme? Nuk është marrë vendim, sepse nëse do merreshe vendim, të gjithë banorët që do ishin aty, plus edhe viktimat do ishin jashtë. Por nuk u morë. Kjo është krimi atje që nuk është marrë vendim, sepse denoncimi, indicia... Kush e vëzhgoi dhe kush nuk e mori vendimin? Një sekund. Indicia është dhënë nga autoritetet vendore, siç është Komisariati i Krujës. Në 2010 ka çuar një indicje tek Ministria e Brendshme, konkretisht te Drejtoria e Emergjencave Civile, por edhe te Ministria e Mbrojtjes, duke ju thënë që në 2010 zona ka qenë e përmbytur nga uji. Duke ju thënë që për shkak të situatës të përmbytjeve dhe verifikimit të gjithë banesave në zonë, kemi konstatuar që 3 pallatet, që tashme i shikojmë që janë shembur dhe janë bërë plur, janë të pabanueshëm dhe rrezikojnë shembjet pasi ka shumë lagështirë në themele dhe shumë igrasi. Ka plasaritje të murësh dhe tjera. Këtë konstatim kush e bën ekspertët? Jo, e ka bërë shefi komisariatit policia, sepse policia... Okej, po policia nuk është eksperte e fushës. Tani, këtu policia po të prish... Ka bërë një... Policia... Ka dhënë një alarm. Ka dhënë një alarm i cili duhet verifikuar. Por duhej me ekspertizë. Të më dëgjosh, policia nuk është eksperte, pa policia është autoriteti kryesor në Shqipëri që kontrollon territorin. Dhe ajo që kontrollon territorin i jep dhe indicie për institucionet e tjera që të verifikojnë. Nuk do të thotë që policia është eksperte dhe vendos policia për çdo gjë, sepse ne policinë e kemi parë në operacione dhe në gjëra shumë të ordinere edhe kur e shikojmë në tilla raste themi ama se ka dhënë prap policia. Sërish në 2013 është bërë prap një shkresë në të dyja institucionet dhe sërish nuk është marrë asë prap nga policia, nga i njëjti person dhe sërish nuk është marrë asë edhe një paralajmëri dhe asë edhe një masë. Në 21 shtator 2019 sërish ekspert Regjia i lutem këtë foto, po. Të bashkisë të Krujës, por edhe inxhinier kanë shkuar, kanë fotografuar me tabela fotografike, i kanë çuar që të gjitha në Ministrinë e Brendshme dhe në Ministrinë e Mbrojtjes, dhe sërish nuk kanë marrë një vendim nëse këta persona duhet të dilnin jashtë apo nuk duhet të dilnin jashtë. Muret e çarja nuk ka pas një vendim marrë. Po s'ka pasur se po të kishte një vendim atje do ishin që të gjithë jashtë ata. Sepse edhe bashkia duhet marrë një vendim tjetër që t'i kompensojë ashtu siç ka bërë Bashkia e Tiranës me qira mujore, me të gjitha dhe ti siguronte të paktën një stres. Pastaj pjesën e punës është gjë tjetër. Ju e shikonin atë, domethënë, ajo ka qenë situata ka qenë 3 herë e palajmëruar, të 3 herë nuk janë masat herën e 4 i kemi plur. Tashin, po ta shikosh në Thuman, ndërtesa më e lartë është depozita e ujit. Depozita e ujit nuk ka lëvizur fare që është ngjitur me pallatet. Edhe një regjia nëse ka vëmendjen publiku. Kjo është ndërtesa më e lartë. Që ato janë problem tjetër, ku është ndërtuar ajo, nuk e di ku. Ajo është ndërtuar pikërisht kur janë ndërtuar dhe pallatet, 3 pallatet me punë vullnetare në Thuman. Është ndërtuar si... Ndërtesa e ujit në fakt është vërtet ka... Si sinkronim i 3 pallateve me qëllim që të furnizonte Thumanën, por edhe me rrjedhje të lirë, si sa profesori, por ja ku është situata. Po, është vërtet, e pa dëmtuar të gjitha shtëpitë e tjera pastaj janë dëmtuara. Të 3 që janë raportuar, ato shtëpitë e tjera, ato pallate që gjatë ato janë pallate të tipit sovjetik apo kines, që janë 2 kaçe dhe janë me mure të trashë dhe nuk lëvizin. Ata më tepër janë të amortizuar nga çatia sesa nga muret. Por kjo situata, ndërsa për sa i përket 2 prokurorive, siç është Kruja, më falni, Kavaja dhe Lezha, kanë filluar verifikimet, po jo ende të 2 prokurorit nuk kanë dalë me një procedim penal për shkak se duket policia, por edhe prokurorët po shikojnë situatën në teren nëse ka vërtet dëme që situata e Thumanës që veprojnë me është pikërisht ajo që shpjegova pak më parë që tek ne nuk ekzistojnë strukturat të cilat duhet të kujdesen
ose duhet të kenë fokusin e punës tyre tek siguria e banorëve. Sepse nëse do kishte një strukturë e tillë, shiko, në një bashki sot apo në një organ të pushtetit lokal sot ka 1000 halle. Dhe gjëja fundit që i bie në mend është një godinë e vjetër që po nëse do të kishte një strukturë, një institucion i cili në mënyrë autonome nga bashkia, thjesht po shpreh mendimin tim ose mënyrën se si e shikoj unë këtë punë, dhe do të kishte një nivel të caktuar të fuqisë vendimarrëse, atëherë nuk do të ishte kaq kollaj për organin e pushtetit vendor apo çdo lloj organi, qoftë në pushtet qendror, ta neglizhonte situatën e atyre pallateve. Kuptohet, bëhet fjalë edhe për struktura të specializuara që kanë një nivel të kompetencë. Zoti Bego, ju lutem, specializuara, po nëse nuk ke edhe një suport ekonomik që ti thosh dil jashtë, po të siguroj për një vit. Jo, nuk ka suport. Dhe po të shëm pallatin dhe po të bëj prapë. Nuk ka mungesë suporti ekonomik që justifikon neglizimin kur bëhet fjalë për siguri. Kjo është parim. Kjo nuk ka. Ja pyesim Bashkinë Tiranë, si po e zgjidhnin këtë me rezistencën e qytetarëve, me forcë? Sepse me sa di ka disa banorë që nuk pranojnë të dalin, sepse me drejt thonë s'kemi ku shkojmë. Është pak edhe emocionale të largohesh nga shtëpia. Duke qenë se është emocionale, forca nuk është zgjidhja. Po si keni negociuar? Negociata, komunikimi, policia dhe dera, derisa i kemi marrë dhe i kemi shoqëruar. Deri tani nuk është bërë në Tiranë në 1649 familje asnjë evakuim me forcë. 1642 familje keni evakuuar. Që i kemi nxjerrë nga shtëpia dhe që i kemi thënë që duhet të mos jetojnë më tek ato pallate, që mos përsëritet ajo që tha dhe me drejt inxhinier Eduardi, që nesër pas nesër mos thonë që ja, këto pallate kishin strukturën të lodhur nga amortizimi i vitet edhe nga tërmetet dhe u bën. Mund ju pyes raport me tërmetin e 21 shtatorit, pati ndonjë le themi atëherë ndonjë banesë që i duhej evakuar që në atë kohë? Kishit ndonjë? Të shpjegoj, i dashur Denis, se ke bërë pyetjen më të rëndësishme që duhet bërë. 21 shtatori në pjesën rurale, se këto dy tërmete janë shumë të ndryshme nga ajo çka më sillin në analizë. 21 shtatori nga pikpamja e shifrave ka të njëjtat shifra të dëmeve në fshat sa tërmeti i 26 nëntorit. Tërmeti 26 nëntorit thjesht në ato banesa rriti akoma shumë nivelin e dëmit. Në 50 prej tyre që ishin shumë keq, ne filluam me urgjencë rindërtimin në bazë të thirrjes që kryetari i bashkisë bëri për donatorët. Dhe shqyqy që ato kishin filluar të ndërtoheshin se kush e di ç'mund të kishte ndodhur. Dhe në qytet problemet e tërmetit 27 shtatorit ishin problemet cilat mund kaloshin me një fond të shpërblimi pa që nevoja të kalonim në një fazë emergjence, jo evakuimi, jo as fatkeqësi natyrore tjetër. Ky tërmet, fshatin e pjesën rurale e konsolidoi në shifra që janë këto dhe duhen ribër, sepse nga 10 cm apo 20 cm muri nga muri dhe goditi qytetin. Po. Pra, kombinati nuk ishte goditur në herën e parë kaq shumë sa sot? Kombinati kishte 500 banesa të cilat raportonin dëm në banesë. Jo prishjet pallatit nga kokat e këmbët, siç jemi në momentin për cilin po flasim. Dhe masat të cilat morën ishin të menjeshme, tërmet që bien shtator dhe jepen dosje para të dëshpërblimin tetor, nuk kishim çfarë të bënim më shpejt. U dhan 500 dosje nëntor, u dhan 500 dosje 2 orë para se të vija unë këtu në mbledhjen që bëri sot kryetari i bashkisë në Këshillin Bashkiak, dosje dëshpërblimi ku njerëzit marrin lekët, në rast të shtëpive private rindërtojnë, riparojnë, në rastin e pallateve bëhen bashkë me një administrator pallati, pajtoj firmën në bazë të vendimit të asamblesë dhe rregullojnë pallatin. Në ç'nivele ka qenë këto dëm shpërblime për të kuptuar? Për shembull, sa i keni dhënë një qytetari? Mund të blejë një shtëpi të reja? Në bazë të ligjit. Po. Më fali, në bazë të ligjit, ligji në rastin e fatkeqësive natyrore kur nuk është e shpallur gjendja që kemi të shpallur sot, jep për elektroshtëpiakët 100% të dëmit dhe për dëmet ndërtimore 50% të dëmit. Pjesën e vlerës e përcakton Këshilli i Qarkut është një procedurë normale ku institucionet kontrollojnë njëra tjetrën që mos jemi të një anshëm. Në rastin e tërmetit të 26 nëntorit, kemi të dëmtuar një kategori të caktuar pallatesh. Pallate të ndërtuara me kontribut vullnetar, me tullat bardha silikat, në kombinat i njëjti blok dhe në një sin-4 një pallat i tërë i cili është 5 katësh. Do me thënë, kjo është kategoria në 90%. Kemi pallat të shpallur sot të pabanueshëm në Krap,
i vetmi pallat në zonën rurale, ku dhe atje punuam gjatë ditës me evakuimin e banorëve, dhe ai i njëjti karakter. Do me thënë, nuk kemi akoma një pallat i cili të ketë zyrtarisht që ky duhet të prishet nga fillimi, siç kemi në kombinat, kemi edhe të shkruar, zeza mbi të bardhë, do prishet dhe do rindërtohet. Kemi 2-3 probleme në Astir, ku për ato shkoj dhe prokuroria sot që të bëj dhe ajo punë e saj. Çfarë probleme është? Të rënda apo të rënda? Kemi një pallat që është me dëme të rënda. Pallati i ri? Pallati i ri. Ku Instituti i Ndërtimit ka marrë ka nevojë për riparim, jo për rindërtim, por ka thënë për momentin për siguri duhet ajo që mungoi tek përgjigja që po i pyesni çfarë zoti Ndreu, për siguri banorët duhet të evakuohen, pallati ka nevojë për riparime. Në qartë. Kjo është, jo se ka nevojë për të hedhur tokë. Ta kthejmë çik tek edhe kjo aspektet e tjera, se kjo e mbajtëm tek kjo pjesë. Bukur se vetë prokurori i Tiranës ka nevojë për riparime, sepse ka mësuar dëmtime. Është inspektor sot. Edhe prokuroria e Tiranës është po gjykata punon. Termeti nuk është se zgjedh. Jo, qartë, po bashkia ka mësuar gjë zoti Vejgo ta dim pak. Në riparime si premi nis edhe bashkia nuk është e rëndësishme bashkia për momentin. Nuk është e rëndësishme bashkia për momentin, sa janë të rëndësishme çellet, kopshtet, shkolla. Sa janë brenda funksionit të javës tjetër, me sa diun do arrim ta hapim sezonin javës tjetër? Jo të gjitha. Jo të gjitha shkollat do jenë në funksion. Edhe kopshtet dhe çerdhet. Jo të gjitha çerdhet, jo të gjitha kopshtet, do ketë 2 çerdhe, 2 kopshte për qenë i saktë me Leoni. Po. Do ketë. Kjo është e rëndësishme, po. Po, për kopshte do jenë 3 të cilët kanë nevojë për vlerësim më të thelluar, ajo që tha dhe inxhinieri, dhe 2 çerdhe që kanë nevojë për të rivlerësuar. Gjithashtu kemi edhe 18 shkolla. 18 shkolla në Tiranë apo në gjithë qarkun? Vetëm Tiranë. Në Tiranë. 18 shkolla janë. Do rivlerësohen. Edhe javës tjetër do ketë mësim, me sa shoh. Do ketë një skemë të re për të organizuar nxënësit që të bëjnë mësim në një shkollë tjetër. Okej, zoti. Sepse nuk është momenti që të bëjmë i trim, a futuni. Jo, patjetër, por jo që të themi. Siguria dhe koka vlen më shumë se më mirë disa javë pushim se sa le themi. Kjo diagnoza e anës materiale të dëmeve të Termetit është më lehtë, se godinat shikohen, pallatet numërohen, prishjet. Cila është e vështirë? Pjesa sociale është e vështirë sepse në atë janë marrë ti. Pjesa e administrimit të jetës sociale dhe administrimi i vetes, natyrisht se kjo është një çështje individuale, por është çështje shoqërore. Ne kam përshtypjen që dimensioni i traumës në shoqërinë tonë është integral, është i kakapur të gjithë, edhe në ato zona. Tani, profesor Dushi, besoj, je dëshmitar që 3-4 ditë pothuajse gjysma e Tiranës dhe më shumë se gjysma e Durrësit braktisi qytetin. Patjetër. Pse sipas jush? Për të hequr mendjen apo nga frika? Për të larguar nga rreziku. E para njerë që kemi të bëjmë me një siguri ekzistenciale që njeriu e kërkon, dhe kjo siguri është shumë e rëndësishme. Në momentin që njeriu ndihet i pasigurt se është i rrezikuar nga fenomene të tilla që ai nuk i ka në dorë, do e mos merr masa të tilla dhe largohet nga e keqja, si thuash. E dyta, ajo që më ka bërë përshtypje në këto ngjarje, se do them çik për këtë post-traumatizmin që ka ndodhur, më ka bërë përshtypje kjo çështja e solidaritetit. Domethënë një gjë që ka munguar pak në shoqërinë shqiptare për shkak të këtyre zhvillimeve të jetës moderne, apo jo, në një farë mënyrë një lloj individualizmi ekstrem, një egoizmi sintetizuar. Tani ka një shfaqje të këtij solidaritetit. Megjithatë, ne si profesionistë shikoj që ky lloj solidariteti tek ne nganjëherë është mekanik dhe nuk është organik. Situata të tilla të mëdha, trauma të tilla të mëdha sociale, siç është Termeti, të cilët kërkojnë organizime të cilat janë të vështira dhe janë pamundura, kanë një gjenerator të brendshëm të shoqërisë dhe ky është solidariteti. Po ky solidariteti nuk është mekanik, kështu i improvizuar, hajde ju 3 veta të shkojmë të tregojmë, marrim dhe kamerën të dëshmojmë që çuam ca pako, ka një lloj gare kështu duke një ca bravura të pavlera që nuk japin impakt të vërtet asaj. Ky solidaritet është organik, ne na mungon, ne nuk e kemi. Dhe duhet ta rikthejmë bashkë me këtë kulturën që thash të rrezikut, bashkë me mënyrën se si duhet i mësojmë fëmijët që të dinë si të mbrohen nga këto rrezike që janë këto, ashtu siç bëjnë të tjerët, që kanë vulkane, kanë tajfune, kanë tsunami etj. Dhe megjithatë rreziqet tek ata janë më pak. Ndërkaq, kjo periudha e traumës në shoqërinë tonë ndihet shumë. Besoj nuk ka një njeri në vendin e punës ku jemi, ca nuk flën në shprishur gjumi, besoj dhe ne. Si kalohet kjo, profesor? Çdo moment do duket si u bie Termet. Janë 2 gjëra. Unë gjithmonë them ka një ekuacion i cili edhe kur s'bie duket si u bie. Po, gjithmonë ndihesh, sepse nuk ndihesh i sigurt. Ka 2 anë ky ekuacion. Sepse siç e thash, është social por është dhe individual. Domethënë, e para njerë ka të bëjë me mënyrën se si ti administron veten.
konstruksioni emocional i individit. Ka njerëz alarmant, ka njerëz janë flegmatik, që nuk e ndjejnë shumë, nga një sanguin i cili lëviz veten dhe i duket sikur bie tërmet. Tash që do të thotë? Kërkohen diagnostikime të diferencuara të tipave që kemi të bëjmë. Dhe kjo edhe ati ku jemi, me ata njerëzit, sepse jo vetëm me pakot, jo vetëm me sistemimin në hotele. Atje kanë shkuar dhe ekipe multidisciplinare, kanë shkuar dhe psikolog, edhe psikosocial, edhe individual, pra që din të meren edhe me fëmijin, sepse do ta them që është një nga problemet që kemi sot, është si t'ja u shpjegojnë fëmijëve dhe si t'i përjetojnë, sepse gjurmët e këtyre janë shumë të thella, sjellin deformime të rënda të personalitetit, krijojnë karakteret të lëkundura, të frikshëm, dhe patologjia e frikës është të mërshme tek njeriu. Bëhet njeriu frikacak. Domethënë nga një njeri normal që është në gjendje të administrojë veten dhe proceset etike bëhet frikacak. Pra me fëmijë duhet merremi shumë. Më kanë pyetur shumë nga miqtë e mi, se kam dhe unë nipat e mi, do e mos, dhe ata më pyesin, çfarë themi, si t'ja u shpjegojmë. Pra ka mënyra të ndryshme në mënyrë që ata të mos ta perceptojnë në mënyrë traumatike. Ajo që më ka ardhur mirë, me gjithë që ankthi ka qenë shumë i madh, depresioni shumë i gjerë, për çudi ka pasur fare pak, ose s'ka pasur hiq vetë vrasje. Më duket vetëm njëri ishte u hodh nga aksidentali ishte. Paniku. Është hedhur. Ai është hedhur për të shpëtuar. Po pra, për të shpëtuar. Jo, është për të shpëtuar, po them vetë vrasje në kuptimin. Shikoni, edhe këtë çështje ne duhet ta mendojmë. Në situata të tilla ka njerëz që, domethënë, në gjendje të merri, ankthi, paniku, pasigurie, duke qenë të shqetësuar, bëjnë edhe gjëra të tilla. Do të thotë edhe për këtë duhet të marrim masa. Pra, në rastet që kanë të bëjnë me anën psikologjike dhe sociale, ne na duhet të bëjmë diagnoza të diferencuara, të dalluara, sipas moshave. Të moshuarit kanë problematikën e tyre, të moshuarit janë treguar më rezistent, se më sa duket mosha bën të sajnë dhe një pjesë prej tyre nuk e kanë përfituar fare, edhe për shkak mundësive fizike. Unë besoj që është çështje precedentesh. Pra, më të moshuarit e kanë kaluar këtë situatë në vitin 70, po ndërkohë që më të rinjt jo. Por unë jam pa hequr asnjë presje atyre që thatë juve. Kjo është një çështje e edukimit publik, që përsëri na çon tek institucionet. Ne popullin nuk e edukojmë, domethënë populli është ky që është, nuk e ndryshojmë dot. Populli ose shoqëria ndryshon mbështetur mbi përvojat që ka. Domethënë një përvojë e edukon shumë më tepër se qindra fushata publicitare. Por unë mendoj që në vend të asaj që thamë që më parë, duke qenë që Shqipëria është një vend i rrezikuar nga disa lloj situatash, programe, një institucion kompetent, përgjegjës në nivel ligji, qendror, po dhe me struktura lokale, mundet që të fare mirë të ketë të ndërtojë një program dhe të financojë një program edukimi publik. Pra, ai personi që është hedhur sepse nga paniku nuk ka ç'të bëj, por nëse në një periudhë caktuar kohe këtij njeriu nëpërmjet televizionit, radios, fletushkave, ti thua që shikon në rast të Termetit po siç bëjnë popujt japonesë apo të tjerë shumë të rrezikuar. Atje në Japoni çdo njeri e di. Në Japoni çdo njeri e di se ç'duhet të bëj kur ka Termet. Këtu keni nuk e din. Dhe nuk e din sepse nuk se jemi popull më i keq. Bile unë mendoj që ne solidariteti ose solidariteti social shoqëror është në nivel shumë të lartë. Bile një nga të mirat e këtyre dy fshijave të mëdha që kemi pasur është fakti që unë besoj që Termetet ose këto fatkeqësi kanë afruar njerëzit me njëri tjetrin. Unë kam parë në rastin e Termetit shtatorit, rastisht qellova në një zonë, në një komunë, në një vend kështu të një komunitet njerëzish që jetonin prej kohë gjatë me njëri tjetrin, shumë njerëz që prej vitesh, 10 vitesh nuk flisnin, jo muri, jo prona, jo çatia, jo kjo, jo ajo. Dolën dhe rinin si njerëz të afërt. E kupton? Kjo i afron njerëzit. Pra, është një gjë që sepse Termeti është një fenomen natyror që ti nuk e përballon dot individualisht. Edhe tu ti e ndjen shumë, ti e ndjen dhe me instinkt. E kërkon vetëm individin. Pastaj ne kemi dhënë prova në rastin e luftës Kosovës. Siç u dha dhe prova tash. Pra ne kemi dhënë prova që jemi një popull solidar me njëri tjetrin. Pra i përballojmë bashkë rreziqet. Por ama këto lloj fushatash, këto lloj përpjekjesh nga ana e shtetit duhet mungojnë. Okej, jo, përfundoj, se kisha një... Kjo është problemi i edukimit me këtë konceptin që unë e theksova, që shoqëria do bëhet gjithmonë shumë e rrezikuar dhe ne duhet pajtohemi që do i bashkëjetojmë, do jetojmë. Çështja është gjëra që si kemi në dorën tonë. Ajo që kemi në dorën tonë është e para një të shmangim arrogancën individuale të sjelljeve të papërgjeshme që bëjmë çfarë të duam dhe si të duam,
Jo, kështu dhe dua unë do ta bëj këtu do ndërtoj këtu do ngre këtu do bëj kate për sipër. Edhe ajo mungesë saktuar e performancës shtetit. Profesor, kjo nuk është arrogancë, kjo është shkelje e ligjit, se po flasim për shkelje e ligjit. Ju mund të bëni ç'doni, po në aspektin qytetar është një lloj arrogancë që qytetari është shkelje pra. Këtë pikpamje. Edi, megjithatë unë e kam shumë për zemër, pavarësisht se është vështirë ta zbatosh në këtë vend, po a është koha që paktën ta qetësojmë pak tokën, në paktën për një 5 vjeçar, 10 vjeçar, të krijojmë një moratorium, mos lëmë mëndërtime. Do ishte një moment ky? Paktën për të rregulluar gjërat që kemi Tiranë dhe Durrës? Jo, nuk mund të jemi kaq arbitrar. Se edhe legjislacione kemi, me sa kam lexuar, kemi të vjetër, të viteve 89 legjislacioni i ndërtimit. Nuk është përshtatur me Eurokodet. Është koha që, domethënë, nëpër studio projektuesit kanë pohuar që ata të gjithë punojnë, pjesa më e madhe të paktën e tyre punojnë me Eurokodet. Por Eurokodet janë të pa përshtatur, janë pa anekset për kace. Ne bile edhe këtu ka një vend për kritik, që ne kemi adoptuar direktiva dhe kode europiane, standarde europiane nga njëherë të panevojshme. Po të përmend rastin e dekodrave, që ka një vit që hiq vër dekodra. Vërtet panevojshme. Jo se është keq të futesh një teknologji, po jo të domosdoshme dhe që nuk sjell përkundër se sjell impakte negative dhe nuk kemi adoptuar gjëra kaq të rëndësishme siç janë kodet e ndërtimit, të cilat me siguri do të na kishin sjellë një situatë një çik më të mirë. Megjithatë, ne për të përgjigjur pyetjes, natyrisht është e domosdoshme që me këtë rast ose të paktën për një periudhë 2-3 vjeçare, nuk po them 5-10 vjeçare. Të bëhet azhurnimi menjëhershëm i legjislacionit të ndërtimit dhe mbështetur në konkluzione teknike tashmë të asaj që ndodhi, mënyrën se si të asaj që ndodhi me godinat qoftë të reja, qoftë të vjetra, katedrat, institucione specializuara të fillojnë të bëjnë urgjentisht, sa më parë të themi azhurnimin e teknologjive të reja të projektimit, mënyrave të reja të projektimit, pra t'u ofrojnë ashtu si po thosha për popullsinë, edhe personelit inxhinero-teknik që merret me projektimin, me ndërtimin, me zbatimin, t'u ofrojnë mundësi që të kualifikohen me teknologjitë ose me teknologjitë më të avancuara të kohës. E njëjta gjë duhet, unë kthehem prapë tek institucionet, nga ana tjetër institucionet duhet të përgatiten që ta kontrollojnë këtë situatë dhe të gjën. Nuk je dakord për një moratorium? Do ishte e tepërt. Do të ishte e tepërt. Kjo nuk ka vërtet mungesa e kontrollit territorit është një nga faktorët që mund të ketë shkaktuar këto mungesa situatë. Por tashmë Shqipëria nuk ka më mungesë kontrollin territorin. Kjo ishte një situatë që ka ndodhur në fillim të viteve 90. Është një arritje që është diçka që e kemi arritur. Natyrisht ka vend që të mendoj më mirë, siç ishte, nëse e mbani mend, kanë diskutuar inxhinierë me përvojë nëpër studio që kanë thënë që Durrësi, për shembull, jo rastisht nuk është ndërtuar shumë në Durrës në para, sepse janë. Por sot nuk do të thotë gjë, në çdo lloj terreni mund të ndërtohet. Edhe në një terren të paqëndrueshëm mund të ndërtohet sepse kjo kushton, Këto janë politika shtetërore, domethënë mund të ketë politika shtetërore të cilat e orientojnë sektorin e ndërtimit në këtë drejtim nëpërmjet incentivave, më të thash, por që të jemi kategorik themi stop ndërtimeve, unë besoj që është çik pa vend. Këto patologji nga të gjitha inspektimet që kanë bërë në terren. Jeni dakord me këto moratoriumin? Jo, si jeni dakord si bashkim? Ta shpjegoj si jemi dakord. Dakord. Unë mendoj që nuk jam fans i masave ekstreme ndaluese, por jam fans i rindërtimit të asaj çka ka 90 vjet që lëngon si ndërtesë, ku jetojnë 15 veta në Ndroq, Vaqar, Pes, Kashar, po nuk po flas për 1-2 shtëpi, po flas për 1500. Kështu që edhe ajo pamja dhe ajo batërdia e Thumanës dhe ato ndërtesa që kanë ngelur, nuk është se më duket ndërtesa të cilat mund të jenë, shikoj këtë një kaçe këtu. Të lutem, shko pak një kaçe atje, nuk është se shikoj një ndërtesë që është e gatshme të bëlloj Termetit në radhës. Kështu që nuk na ndihmon ndalimi, na ndihmon rindërtimi atje ku janë të pasigurta, duhet të rikonceptohen, riprojektohen dhe rindërtohen. Sepse si do rindërtohen nga e para, të tjera. Po patjetër. Po shtëpitë e ndërtuara para vite, çdo shtëpi në fshat. Kemi një informacion, atë që na tha kryeministri që një lagje do bëhet e re në Tiranë. Ku do bëhet kjo lagje?
Nuk e di ku do bëhet kjo lagje, Nuk e keni sepse janë vendosuar shpejt, akoma? janë vendime të cilat vendoset që do bëhet lagje, pastaj përcaktohet vendi. Ajo që po ju them është, kam inspektuar çdo njësi administrative rurale. Shtëpit e ndërtuara pa themel. Hajta bëjmë vert gur mbi gur, vetëm fusim kokën, tani me ndryshime klimaterike, në datën 21 shtator ka rënë Termet. Në datën 23 shtator ka rënë 115 mm shi. Që do të thotë, duhet me u bë gati për rindërtim. Jo për anuim. Nuk është kam vërënë që s'është theksuar kjo. Fshatra, apo ku diun qytet, sa mund të quhet Thumana sot, si Thumana në Shqipëri duhet ketë shumë. Ky është një lloj në para 90-s modele të tilla ku ndërtoheshin në mënyrë të përqendruar vendbanime për të shërbyer ekonomisë asaj zone. Në Thumana unë kam pasur rast të punoj në atë zonë dhe Thumana ishte kryesisht e banuar nga punonjës, nga agronom, nga punonjës ushtrie, sepse për nevojat e ekonomisë në atë zonë. Dhe rastet të tilla ndërtimesh ose modelet të tilla qendrash të banuara duhet ketë akoma shumë në Shqipëri. Pse u prish Thumana dhe nuk u prishën të tjerat, lidhet me specifikat e këtij Termeti dhe ndoshta me specifikat e nën tokës të Thumanës, të cilët duhet i përcaktojnë tani studimet dhe organet specializuara. Por kjo mund të ndodhë nesër me një Thuman tjetër gjikundi. Prandaj është shumë e domosdoshme të bëhet verifikimi i këtyre rasteve. Dhe ky Termet ose kjo ngjarje e rëndë e ripërsëris do të na shërbej vetëm për mirë, s'ka se si. Mos na shërbej. Doja ta shtroja kështu analizën që në kushtet kur vërtet zotëria tha që ne kemi konstatuar shumë ndërtime të vjetra, pa leje, kap një themel tu, ndërtohet aty diku me bloqe betoni. Ore, pse i legalizoni këto objekte? Nuk janë të legalizuar këto, janë ndërtuar. Po pse i legalizoni, domethënë muaj për muaj dilni dhe jepni certifikata. Dilni jepni certifikata legalizimi për katë shtesë. Elton, po flas për shtëpi 90 vjeçare dhe pastaj edhe legalizimi ka bërë kur ato Elton, po flas gjithë falsifikuara janë, prandaj kanë nisur hetimet. Elton, po flas edhe në kushtet kur ju mbi ngarkoni dhe ligjëroni çdo gjë të palishme, je kërkoni pastaj në mënyrë urgjente prokurorisë vepro për ti tani. Çfarë do bëj prokurori tani? Të flas për shtëpi të cilat janë ndërtuar aq kohë më parë sa nuk gjendet qoftë edhe një flet projekti gjikundi vërtet të palishme. Po pse po më debatojmë gjë që po nuk ishte ajo pika që po si e nisa më thuaj. E nisa që ka shumë dëmtime dhe ka shumë objekte që janë të vjetra. Kur janë ndërtuar thash? Dhe këto objekte që janë të vjetra duhet të rindërtohen. Objekte që diskutohen për legalizimin fillojnë nga viti 92. Unë nuk thash kam problem objekt vit 92. Të thash është koncept komplet i ndryshëm. Ke objekte të vjetra që e ke vërtet të vjetra me një kat ose me dy kata dhe gjatë kohës modernizimit janë 2000, erdhi kati 3, erdhi kati 4. Nuk ka bërë njëri kat mbi këto shtëpie. Elton nuk mund të bësh ndërtim çdo gjë dhe tani kur bie ajo. Tani hajde kërkojmë një indicie për debat. Unë jam i dashur për debat. Jo, për debat. Po them një gjë tjetër. Legalizimi nga pikpamja ligjore dhe legalizimi nga pikpamja konstruktive janë dy gjëra të ndryshme. Nuk ka pasur legalizim, nuk duhet të ketë pasur, po të ketë pasur është kriminal. Ka 3 ditë për çfarë kanë nisur hetimet. Çfarë? Për çfarë kanë nisur? Për Termetin. S'ka çfarë ti bëj prokuroria Termetit. Jo, ka çfarë ti bëj. Sepse ka nisur për procedurat e tjera. Ka nisur për procedurat se e bëri pyetjen Denisi, po nuk më la ta shpjegoj. Ka nisur për procedurat për falsifikim thash unë, për shpërdorim detyre dhe për ndërtim pa leje. Nëse ti zotri e ke bërë Jo, nëse ti zotri. Kështu është i shkruar Neni. Prandaj kështu është i shkruar Neni, po ai do hetoj objekt mbi Nenin, edhe çfarë konstaton në terren. Nëse ti si Miramare, si Villa Verde, si Villa Palm. E diti që Villa Palm, ja një sekond të them këtë. Një sekond ta them këtë. Diti që Villa Palm në personi që ka ndërtuar 4 kate, ka bërë 3 kate të tjera shtesë dhe burrë grua, gruaja ka qenë investitorja, burri ka qenë kolaudusi, edhe burri ka firmosur Arben Qori, ta themi komunitisht. Ka firmosur, ndërsa gruaja ka qenë ish drejtore e urbanistikës në komunën Golem, sepse kanë funksionu dhe komunët që jepin leje. Komunët kanë qenë një batërtim vete. Një batërtim vete. Edhe burë e grua kanë bërë vila
Hotel Palme, Villa Palme. Më thanë që këta janë autorë të projekteve të shumë budinave tjera. Dhe ata janë, lerat të pjesën, unë po them për pjesën e tyre që janë vetë dëmtuar dhe desh i vdiq djali aty. Beni, desh i vdiq djali aty. Ja kanë nxjerrë të gjallë, se mund të kishin dhe humbjen e të birit. Dhe buri ka firmosur që veç kateve shtesë godina dhe aprovonte buri Kolaudus me firmë ndërtimi zotëria, është gjobitur dhe nga Inuvic, atëherën ishte Inu, sot e kësaj dite është gjyqeve, për një gjobë, se ta pranojnë as të paguajnë. Dhe ka thënë që godina me strukturën që ka mbanë edhe 2 kate apo 3 kate shtesë. Dhe ka vazhduar, kjo ka ndërtuar dhe ja ku jemi sot, ku jemi. E njëta gjë ka ndodhe edhe me Miramare. Dhe sot prokuroria nuk heton Termetin, se s'ka birë nëne dhe zot që ti dalë për balë Termetit. E kupton? As psikolog, as ushtri, as gazetar dhe as prokuror. Do hetoj zyrtarët e urbanistikës, do hetoj zyrtarët e Luizin ta që japin certifikata që të thema, se mbanë kjo. Edhe pasaj kur shembet ajo e gjitha, sepse qa ka rënë që nga kati i parë, si kur i ka kositur, nuk ka rënë që nga lartë ka rënë që nga kati i parë. Dhe po ta shohësh Miramaren, është palosur si sanduiç, njëra pas tjetër, gjithë soletat, dhe nuk ka rënë as majtas, as djathtas, po ka rënë në themelin e vetë, sepse janë putur që aty. Dhe këto do hetoj prokuria, nuk do hetoj Termetin. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në pjesën e fundit të emisionit. Ta nisim me ju, profesor Tushi, për sa i përket mënyrës se si duhet të sillemi këtë tutje. Pra, ende le të themi trauma nuk ka kaluar, ose më mirë le të themi ka kaluar, por mendja është Termeti. Si mund të rikthehemi në jetë normale? Çfarë duhet bëjë shoqëria? Këto procese se ka patur, më lejoni këtu edhe një parashtesë, se ka patur mjaft akuza dhe raport me medjen. Media duhet jetë shumë e kujdesshme, të mos shkaktoj panik, sigurisht, por a është kjo pjesë, do më thonë, si duhet si dhe media në këto raste? Me që ma solle këtë të media, sepse vërtet me këtë është abuzuar shumë. Shikoni, pa diskutim, unë nuk jam dakord të them, liria e medias është shumë e rëndësishme. Do më thënë, pa lirin e medias, të gjitha lirit e tjera nuk kanë vlerë. Dhe këtë ne duhet ta mësojmë dhe ta kemi të kulturës tonë. Sepse duket sikur jemi turur medias. Por edhe media ka mëkatet e saj, dhe për këtë duhet jemi të vërtet. Ka shumë raste që në dëshirën për të kapur lajmin, për të dhënë atë, shpesher i egzagerojnë. Kam vënë në re që ka raste që faktet e vërteta reale të traumës sotme nga njerë janë më shumë të zmadhuara mediatikisht, ose të kapura, të aksentuara në element të tyre që sjellin shqetësim në jetën sociale. Pra, në një farë mënyrë, ilaçi i medias duket sikur është më e keqe se sa sëmundja që na ka kapur, që është kjo trauma e shoqërisë. Në këtë pikpamje kam përshtypjen që na duhet në këto momente një lloj media pak pedagogjike, po them një term koti kështu, që do të thotë që duhet ndikojë, po dhe çik diagnostikuese dhe çik shëruese. Në një farë mënyrë duhet përpiqet ta gjejë atë ilaçin që i duhet shoqërisë shqiptare në ditët e sotshme. Në ditët e sotshme nuk duhet zgjerimi i panikut, hipertrofizimi i ngjarjeve etj. Kjo është kryesorja. Sa për thoni për atë çështjen si do rikthehemi në stabilitetin normale, ky nuk është një proces i thjesht mekanik. Është një proces inkrementalist, hap pas hapi. Do të rikthehet stabiliteti ekzistencial makro i shoqërisë dhe individual. Tani problemi është duhet veprojmë në të dyja aspektet, edhe me individin, dhe në këtë rast s'besoj që kemi në një celul më të mirë për të bërë psikoterapi se sa familja, se sa shkolla, organizimet e jetës komunitare, pallati, i cili tani më ka marrë një dimension komunitar, pra atë që po bisedonin pak më parë dhe që duhet zgjeruar akoma më shumë, që të ndikojmë te njëri tjetri. Kemi filluar të takojmë më shpesh te kafenet e lagjes. Vendimi asamblezë, vendimi kryesisë, administratori, fondi komunitetit. Lidhemi, të gjitha këto do të ndikojnë, megjithatë kjo është një çështje vullneti. Dhe unë gjithmonë besoj te aftësitë që ka individi vet për të rikthyer kësaj gjëje, për të rikthyer normalitetit, me një lloj besimi, domethënë, të mos u shkejmë atë anën e errët të individit, kjo gjithçka është keq, nuk e di, me ca paranoja, ka më që ka lullëzime të mëdha të supersticionit këto ditë, janë të natyrshme. Njerëzit nuk dinë të japin shpjegim një gjë ose se së shkollaj, rast ne që po bëjmë debatin këtu, nuk i japim dot në instancë shtërruese çfarë ndodhi dhe cilat mund të bëjmë. Dhe kjo bën që kanë filluar të ketë dhe njerëz të dhënë pas supersticioneve. Çka komente do bëja të njëjtin të ngjashëm, edhe media ne nuk mund ta edukojmë. Media do të edukohet, do të zhvillohet, por unë vërej një gjë, që media ose ajo që e shtyn shpeshe, natyrisht ka dhe raste abuzive, ka dhe raste që përpiqen të përfitojnë nga situata. Nxjerrin skupin, por
përgjithsisht media ushqet nga mosbesimi që ka institucionet. Pra, në qoftë se media do të kishte një çik më tepër besim tek institucionet, siç ndodh në vende të tjera, edhe në Itali, ne kemi raste për shkakun që një media italiane kishte marrë një rast tipik nga këto shkatrimet që ndodhen tek ne, nga këto, edhe kishte thënë ja kështu ndërtohet në Shqipëri. Shto ujë dhe shto miell, diçka e tillë, domethënë. Dhe ai ishte vërtet shto ujë dhe shto miell ai rast, po ky nuk është rasti tipik. Ky është një abuzim nga rasti sipas me nga media italiane. Pra kishte përgjithësuar atë rast. Nuk ndërtohet ashtu në Shqipëri. Nuk ndërtohet ashtu në Shqipëri. Ka abuzime. Pra, kjo është media, por unë, dhe në Itali, për shembull, ka pas shumë raste të kritikueshme dhe në Itali në rast katastrofash. Ka akoma njerëz që janë për çadra pas shumë vitesh, por mediat godasin aty ku shohin zvarritje apo raste. Por ama kanë shumë tepër besim tek institucionet. Dashuri, unë mendoj që prapë dhe ky argument. Dhe ky është fare institucioneve, jo i medias. Nuk është i mjaftueshëm. Besoj unë. Jo, dakord. Mosbesimi tek institucionet pa diskutim është gjë. Po ka deontologjia e medias do thotë kodi etik i saj ose roli që ajo ka në shoqëri. Po si ta ndryshojmë? Do të ndryshojmë nëpërmjet të dyja gjërave që duhet ndryshojnë. Po ka raste kur media e sostenon në mënyrë mekanike, në mënyrë artificiale për këtë përskupin, për të kapur në media etj etj. Atëherë mi po është një element i madh i shoqërisë. Pra ju po thoni në rastet e tragjediet të kësaj natyre nuk bëhet shakale, themi. Shiko, nuk po them që të mos pasqyrohet. Titull lajmi qoftë me një, jo, në mënyrë se është e vërtetë që media nga njëherë shumë agresive. Pra duhet të ketë një vetë censur të madhe në këto raste, zoti? Jo vetë censur, po të mos, domethënë, të jap ilaçin dhe jo helmin, po e them me dy fjalë, në mënyrë metaforike. Ilaçin media për shoqërinë dhe është çështje profesionale. Është çështje profesionale. Është çështje profesioniste. Si thonë një fjalë. A ka mundsi, ja për shkak, po marr një pjesë e madhe gazetarëve, ne i kemi shok, i kemi miq, kemi bashkëpunuar për shkaqe të tyre. Prania e disa figurave profesionale, domethënë e një lloji ekipi pak multidisiplinar edhe në redaksit, duhet. Nuk po them që duhet të ketë me çdo kusht kudo sociolog, psikolog, se bie duhet të ketë dhe inxhinier ndërtimi dhe kështu dhe ashtu dhe kështu. Jo, nuk është kjo gjëja. Po sidomos kur merresh me fenomenet shoqërore, duhet të ketë një konstante të përbashkët, një optik të përbashkët për shikimin e diçka dhe për trajtimin e saj në mënyrë të dobishme. Një tjetër argument prap, edhe çështja e këtij kaotizmi në media sot është çështje mos rregullimi, sepse rregullohet edhe media, lejet e lirë, por dhe rregullohet brenda disa kuadrave të caktuara. Sepse këtu ne ka media pafund, ku do t'i gjejnë gazetarët e specializuar? Një vend 2 milionë ca banor, dini sa televizione, sa gazeta dhe tani sa qindra portale kemi? Jo për median ju lutem ju të bashkisë, ju flisni për hallet që keni. Kemi, si do e si këtë tutje, ka pas një vendim të rëndësishëm në Këshillin Bashkiak? Do ta them një fjali për media se ose thash. Jam në komunikim të përditshëm me mediat për arsye të punës dhe sigurisht sensibiliteti është i madh, kurioziteti është i madh. Vere që në disa momente ashtu siç janë solidarizuar njerëzit, ndërkombëtarët, njerëzit që jetojnë shqiptarët e Kosovës, ka dhe disa elemente ku edhe media është solidarizuar. Po ka dhe momente kur lufta për klikime thyen çdo lloj kodi etik. Në ditën e parë kur filluan lajmet që Tirana situatë dramatike, fillon lajmi, pallac në rrugën e Kavajës po bie. Është trembuar pallati. Ka rënë pallac ditë në rrugën e Kavajës? Dhe sigurisht që alarmojmë, shikojmë që një gazetar kishte bërë një foto diagonal të pallatit. Për me rak çojmë në mënyrë të vetëdijshme diagonal? Kësaj nuk i futem dot. Kishte edhe një foto të kishte ta shpjegoj pak çfarë bën. Pallati ishte drejt dhe gazetari kishte bërë diagonalisht. Po jo, Denis, kishte një foto të hotel Placës, duke sigurisht e çarë në mes. Ishte komplet iluzion optik. Ishte jo për të mos thënë që ishte e manipuluar. Po nuk i futem asaj. Ishte edhe manipuluar. Tani, çuam inxhinierin e ISIS, çuam inxhinierin e bashkisë, çuam institutin e ndërtimit dhe kjo historia ku për një klikim të panikosim dynjan nuk duhet të ndodhë sepse e kemi kaluar një provim të tillë dhe kemi ngelur me sukses të plot te Termetit dash 21 shtator. Një lajm çatrafillosi tër Tiranën. Kështu që ne tani kemi eksperiencë këtë fushë. Duhet jemi shumë të kujdesshëm. Për sa i përket vendimit të bashkisë, çfarë keni marrë? Me këtë situatë duhet merren masa, jo thjesht merr një çadër dhe jeto sot. Duhet fillojmë të marrim masa afatmesme. Një prej tyre ka qenë miratimi i bonusit Shiraz për pate të cilat me vendim të institutit të ndërtimit, akt konstatim zyrtar, janë shpallur të pabanueshme, këto familje në bazë të numrit të banorëve do të marrin nga Bashkia e Tiranës. Për 6 muaj kur kemi
pallat pak të dëmtuara dhe për një vit pallatet shumë të dëmtuara, një shumë të caktuar parash, e cila do të mjaftoj për të marrë një banes tjetër me qira në zonë. Lutem, ku të paraqiten këto familje? Sot është bërë një formular i cili në dallim nga çdo eksperiencë e mëparshme e marrjes së bonusit qiras ka thjeshtësuar shumë këtë lloj aplikimi, paraqiten pranë njësisë administrative respektive, plotësojnë formularin dhe brenda dhjetorit futet në fuqi marrja e bonusit qiras. Ju i keni të evidentuar gjithë familjet se mund të ketë raste që të vinë njerëz të marrin kod, megjithëse nuk besoj. Është shumë e thjeshtë. Kjo qira do jetë falas nga bashkia apo do jetë është shumë e thjeshtë për të do paguhet më vonë? Si funksionon? Është shumë e thjeshtë për të evidentuar familjet të cilat jetojnë në pallat. Sepse ka dokument pronësie, ka 1 milion elemente. Zoti Bejo, kjo qira është falas nga bashkia. Bashkia jep parat banori gjen shtëpinë, paguan qiran. E qartë. Më pas një viti ç'ndodh me këta? Do keni vendin e dytë ku është rikuperuar, do kthehen shtëpitë e tyre, ku nuk është rikuperuar, do kemi akoma një zgjatje të këtij fondi. Faleminderit, ka qenë një informacion shumë i rëndësishëm pra gjithë ata banorë, gjithë ato familje të cilëve u është thënë nga bashkia që duhet të braktisin pallatet, duhet të shkojnë në njësinë përkatëse se ku ndodhen, njësia 1, 2, ku diun ku ndodhen, njësia 4, si tha zoti Beko, dhe të tërheqin formularin për marrjen e qiras një vit për ata që e kanë le themi shtëpinë shumë të dëmtuar, më pas do rishikohet se çfarë do ndodh pas një viti në rast se do kërkohet sërish pra le themi kozgjatje e punimeve për ndërtimin e ndërtesave apo riparimin e ndërtesave të tyre. Elton, për ta mbyllur, Prokuroria e Tiranës ka ose më mirë prokurorit që po punojnë tani çfarë synojnë të? Prokurorit që po punojnë dhe që kanë fluksin më të madh punës janë Kruja dhe Durrësi, për shkak se janë pikërisht dy prokurorit ku kanë jurisdiksionin e tyre dhe janë shënuar viktima dhe shumë të plagosur. Primare sigurisht që janë objekte që janë rrëzuar nga Termeti dhe që kanë prodhuar viktima dhe të plagosur, por sigurisht që veç këtyre janë primare dhe objekte që prishin me vendim bashkia apo me vendim të ekspertëve që prishen nga me tritol apo nga ruspat e fadromave. Pra këto janë çështjet dhe objektet për cilat do ndërtojnë dosjet e para, duke verifikuar, siç e thashëm përpara, pjesa e kolaudusëve, inxhinierëve, por edhe persona që nga zyrat urbanistike që kanë firmosur për miratimin e lejeve, por edhe nga Inovi. Për sa i përket media, se të thoj edhe unë dy fjalë, duke qenë se jam dhe përfaqësues i medias në këtë. Je treguar më i kujdesshëm këto ditë apo jo? Sigurisht jam treguar, unë gjithmonë tregohem personalisht, tregohem. Jo se ti përket punës me prokurorinë dhe e ke në fushën tënde kujdesin, po. Unë i përkas një sektori tjetër dhe jo sektorit ndërtimit, por faktikisht media sigurisht ka dhe shumë probleme në Shqipëri, ato që na cënojnë neve dhe që unë vete e vere do njëherë që një gabim ose dy gabime të një media tjetër më dëmtojnë dhe mua si gazetar, si imash, pavarësisht se mundohem që t'jemi sakt apo në gjitha ato që shkruaj dhe them, por një gabimi një dikuj tjetri, që si që tha dhe zotëria, që i lajme i shtatori tha, dhe që të gjitha ose ju gazetarët pasaj, se i bëni të lajme. Dhe merë gabimi tjetrit, merë përgjithsi dhe futen që dhe gjithë një thes. Por nuk besoj që media në Shqipëri ka abuzuar me Termetin e 26 nëntori. Mund të ketë pas raste sporadike portale, por jo media serioze dhe të qenësishme. Nëse ju si psikolog ose nëse ju si qytetar jeni në kushtet kur nuk bëni do dallimin se kush është media dhe kush është një fletushk aty, atëherë kjo është problemi juaj, gëzim. Nuk është problemi i imi si gazetar. Nëse ju lexoni dhe ndiqni, nëse po mirë pra dakord, unë nuk e shikoj, nuk mund ta shikoj. Mjafton hap celular, shef diku të shkruar. Ti e shikon në Fillimisht ja ta marrëm rastin se meqense se jemi te media, u përfol shumë që kishte vjedhje ndihmash. Domethënë, rasti i parë që u denoncua me një video amatore, ata zotrinj u arrestuan. Ata zotrinj fillova e ndoqa çështjen dhe gjeta letra dhe botuam atë që botuam, çfarë kishte, çfarë nuk kishte. Pastaj e njëjta media që kishte botuar një video amatore, sjell një video tjetër amatore ku tregonte oficerët e SHQB-s duke marrë provat materiale, qeset me ushqime, më the thash, duke i futur në Ministrinë e Brendshme, pasi ato janë prova materiale.
do futen në përzyra, do administrohen, që t'jenë gati për procesin gjyqësor dhe hetimor. Pra njëta media bërën gjëtë mirë, amatorën bërën dhe nga në tjetën gjëtë keqe, po vetëm ka ca gjëra shkel të drejtat e njeriut, raporti me fëmijët. E prishi dhe punën e mirë të saj, me një veprim të dytë. Ti përmëndi, sociolog, pasqyrimi skenave të... Që kanë të bëjnë me fëmijët, ato absolutisht. Që nuk ka asiloj filtrimi. Këtu duhet përmëndër të kemi përgjësit të gjithë. Për hirë të lajmit kemi përgjësit të gjithë. Kur thash kam kate, nuk thash media është me kate. Jo, nuk po themë... është me gripet, le temi është me gripet. Profesor. Qetësimi dhe shqetësimi që i sjell media të shoqërisë është shumë i madh, sepse pushteti, fuqia që ka është e jashtëzakonshme. Absolutisht. Dhe atë që mund të bësh individualisht, që mund të bëj psikologu, sociologu, psikoterapisti, e eth në erë media. Për të tilla raste dhe media, gëzim, për të tilla jam shumë dakord me ty, për të tilla raste dhe media, atje dhe pronarët, por edhe ata që drejtojnë mediat në Shqipëri, unë i bëjnë thirrje që të fillojnë dhe trajnojnë stafin e tyre për tilla raste, për rastet emergjente dhe të raportimi, sepse ato janë, nëse gazetari është shumë i kujdesshëm, mund të prish punën operatori. Dakor, të lutem, erin dy pyetje shumë shkurt, trajnohet dhe të mobilizohet për këtë situatë. Më kaloj nga fokusi i pyetjeve. Për shembull, për Bovillën, digën e liçenit, ka probleme, janë kontrolluar këto veprat mëdha që mund të shkaktojnë akoma më dëme, apo ende nuk keni një pasqyrë të ujësia sa gjëra të kësaj natyre? Nuk është e thjeshtë që t'japësh përgjigje definitive në këtë rast, por sigurisht që drejtoria e ujësisë që në momentin që ka rënë Termeti ka patur një kontroll total, sepse nga eksperienca e Termetit kaluare dhe nga eksperienca e shirave, kur një tub dëmtohet 1 milion banor, kështu që me shumë kujdes. Për digat e mëdha ka një organ kompetent shtetëror që komiteti digave të mëdha që është prefektura, është digat nuk janë shaka. Okej, mirë, paktën atë thoya. Bë mirë që e kujtuam sepse duhet gjithë vëmendja është përqendruar në Tiranë dhe Durrës, po është rëndësishme të shkojë dhe tek diga, se është më vete. I ndjeri Dritan Prifti ka dalë me Faraudin Hoxhën atëherë se asnjë në Shkodër nuk besonte në përmbytjen e madhe të 2010-s që do qajnë apo s'do qajet kaskada e Drinit. Edhe derisa doli Faraudini atëherë u qesua gjithë Lezhë dhe Shkodra. Falenderoj të gjithë pranishmit dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqni. Ne jemi munduar të risjellim pak a shumë atë çfarë është pas Termetin. Do të rikthehemi sërish nesër me këtë temë, sepse siç e thash, problemet janë të mëdha, le themi dëmet janë të mëdha, do ketë shumë për të folur edhe në aspektin politik të kësaj ngjarje, por për momentin nuk është koha. Edhe një herë natën e mirë dhe mirupafshim.